Mirë ma gjithve të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët sërish në këtë mbrëmje në Repolitics, ku sërish në qendër të vëmendjes është tema e ditës. E kemi quajtur emisionin në mbrëmjen e sot me duke pritur reformën zgjedhore, sepse janë orët që të gjithë i presin në raport me produktin. Në fakt është një ultimatum i dhënë nga faktori ndërkombëtar gjatë mbrëmjes së djeshme që sot duhet të përfundoj reforma zgjedhore. Gjithsesi, pas disa orësh gjatë paraditës, le themi takimi është ndërprer për të rifilluar në orën 8:30, por edhe këtu ka problematika, pasi përfaqësuesi i Partisë Socialiste Zoe Damian Gjyknuri ndodhet në selinë diplomatike amerikane, si një rast i paprecedent ku e kemi theksuar edhe gjatë të mbrëmjes së djeshme që nuk ka ndodhur në këto vite demokracie që reforma të firmoset ose të diskutohet në ambientet e një selie diplomatike siç po ndodh kësaj radhe. Por duket se problemet të shumta vijnë nga kampi djath, ende më njoftojnë, nuk kanë shkuar përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe LSI-s në rezidencën amerikane, duke nënkuptuar se ka ende probleme me propozimet e Partisë Demokratike dhe me dakordsinë që ata duhet të japin në raport me këtë reformë. Shpresojmë që gjatë këtij emisionit kemi një rezultat të këtyre negociatave, duke qenë se ka qenë një ultimatum i faktorit ndërkombëtar për mbylljen sot, pra reforma duhet të zgjidhet sot, kanë thënë Shtetet Bashkuara Amerikës, Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian. Sa do të arrihet, ne do të shohim dhe do të jemi dëshmitar të këtyre zhvillimeve. Gjithashtu, në një pjesë të dytë emisionit do të flasim edhe për zhvillimet të papritura për, le themi, për kohën, ato që ndodhen në Kosovë, pikërisht ka rënë Albin Kurti, ai që ishte cilësuar si ylli në ngjitje i politikës kosovare, nuk ka zgjatur më shumë se 50 ditë qeveria e tij, ai ka rënë dhe sot kemi një kryeminist të ri, Abdullah Hoti, i cili ka mbajtur programin, është përshëndetur në mënyrë të menjëhershme nga dy politikanë më të rëndësishëm të Tiranës, si zoti Rama, ashtu dhe zoti Basha, duke krijuar iden se Hoti mund të jetë një figurë përbashkuese për Tiranën zyrtare, ndryshe nga Albin Kurti, i cili kishte krijuar dhe probleme me personalitete të rëndësishme të politikës në Tiranë. Gjithsesi, ne do fokusohemi tek pjesa e parë, para se të nisë me prezantimin e ftuarve, menjëherë me një lidhje me kolegen Kresiana Omeri nga ambientet jashtme të rezidencës amerikane në Tiranë për të parë se çfarë po ndodh. Mirëmbrëma, Kresiana. Mirëmbrëma Denis, në fakt ashtu siç e theksuat edhe ju, ka pasur zhvillime të papritura orët e gjata të negociatave të katër anëtarëve të Këshillit Politik së bashku me tre ambasadorët, me ambasadorin e SBA Yuri Kim, ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe ambasadorin e Britanisë së Madhe. Në fakt ka pasur dy periudha ndërprerje, ndërkohë ishte parashikuar që të niste në orën 8:30 të darkës negociatat pas ndërprerjes së dytë, por ende nuk kanë bërritur dy përfaqësuesit e opozitës së bashku. Shkuar zoti Erd Bylykbashi dhe Petrit Vasili, të cilët ndodhen në selin blu. Deri më tani kanë bërritur përfaqësuesja e opozitës parlamentare Rudina Hajdari dhe përfaqësuesi majorancës Damian Gjyknuri. Ndërkohë, gjatë kësaj periudhe, në fakt që ka pasur pauzë, nuk janë larguar nga rezidenca amerikane tre ambasadorët, ambasadori Yuri Kim, Luigi Soreka dhe ambasadori i Britanisë, të cilët vazhdimisht në fakt kanë qenë pikërisht edhe në zyrën ku janë bërë diskutimet mbi ecurinë e reformës zgjedhore. Me sa duke Denis, depolitizimi administratës zgjedhore vazhdon të jetë pika kyçe ku qëndrimet e palëve ndahen, pasi në fakt opozita e bashkuar ende nuk e ka pranuar propozimin edhe draftin e dhënë nga Partia Socialiste dhe majoranca sa i përket faktit për ta pasur komisionerët të zgjedhur nga administrata, ndërkohë që opozita e bashkuar vazhdon të këmbgul për njerëz të cilët duhet të zgjidhen nga politika dhe që të kenë edhe vendimarrje, të drejtën e vendimarrjes. Presim nga momenti në moment të marrë vendimin edhe opozita e bashkuar, nëse do t'i bashkohet orëve të gjata të diskutimit, duke qenë se në fakt janë orë vendimtare sa i përket realizimit të draftit përfundimtar të reformës zgjedhore, duke qenë se synimi i ndërkombëtarve ishte pikërisht që ta realizonin ditën e sotme, brenda ditës së sotme, draftin përfundimtar, të paktën me rekomandimet e OSBE Odiri Denis, pasi pikërisht to rekomandimet mandime kanë edhe ndërkombëtarët prioritet për të realizuar në draftin që pritet të miratohet brenda qershorit. Në fakt ka pasur zhvillime të pazakonta, diskutime me orë të gjata për të dytën ditë radhas, si ka qenë pikërisht rezidenca amerikane që i ka mirëpritur katër anëtarët e Këshillit Politik. Ndërkohë do të presim në fakt dhe sa do të zgjas
ecuria e punës dhe negociatave, por e gjitha kjo varet edhe nga shëndrimi që do të mbaj opozita e bashkuar, duke qenë se ende nuk kanë bërritur, ndonë se ka kaluar 30 minuta nga orari ku duhet të rinisë të mbledhja. Po, Denis? Po, dhe diçka, Rudina Ajdari ka mbritur, Klesiana? Se nuk e ndoqa plotësisht. Ka mbritur? Po. Okay. Por, mirë. Por, Rudina Ajdari ka mbritur së bashku me përfaqësuesin e majorancës Damian Gjiknuri. Mirë, të falenderoj, Klesian, besoj do mbetemi në kontakt me njerëz apo të mbrin edhe përfaqësuesit e opozitës, por duke shpresuar se do të ketë qoftë edhe një njoftim nga treshja ose trojka e ambasadorëve. Ndërkohë, për të mësuar se ç'ndodh në selinë e Partisë Demokratike, pse kjo vonesë, ne do të kemi një lidhje me Daniela Maloku, gazetaren tonë në selinë e Partisë Demokratike, për të parë se pse kjo vonesë kur dihet që në 8:30 duhet të rriniste takimi i le themi i ambasadorve me katërshen e famshme tashmë për sa i përket reformës zgjedhore. Nëse kemi gati, rrëdhem ose më thoni kur ta kemi gati. Po, Daniela Mimbrëma. Theksove dhe ti tashmë ka kaluar ora 8:30 kur edhe përfaqësuesit e opozitës jashtë parlamentare duhet të ishin në rezidencën e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të vijuar diskutimet në lidhje me draftin përfundimtar të reformës zgjedhore, një takim i cili ka nisur që në orët e paraditës së sotme. Në fakt në Selin Blu po vijon ende takimi i kryedemokratit Basha me dy përfaqësuesit e opozitës në tryezën e Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore, ndërkohë që e pranishme është edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemadhi, por edhe zoti Shpëtimi Idrizi. Në fakt ende nuk dihet nëse palët orari pra kur do të dalin dy përfaqësuesit e opozitës për t'u bashkuar dy përfaqësuesve të tjerë në tryezën e Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore. Diskutimet vijojnë në mbledhjen me kryedemokratin Basha, ndoshta për të bërë diskutimet e fundit edhe për pikat ku duket se ka një ngërç të draftit përfundimtar, le të themi kështu, për cilin është dashur edhe ndërhyrja e ndërkombëtarëve. Po, mirë Daniel, ka patur ndonjë, le të themi, dëgohet diçka pse kjo vonesë apo jo? S'mund të themi asgjë për momentin. Në fakt, për momentin nuk mund të themi asgjë, Denis, ende është e pakonfirmuar nëse do të ketë një ndryshim, le të themi kështu, në qëndrimin e opozitës jashtë parlamentare për sa i përket diskutimeve të mëtejshme dhe takimit të radhës me ambasadorët. Megjithatë, nuk mund të themi me saksi, por një gjë është e sigurt, përderisa mbledhja po vazhdon ende duke se ka pika të cilat përfaqësuesit e opozitës, por edhe liderët e dy partive kryesore opozitare jashtë parlamentit nuk po bien dakord, përderisa ende po vijon edhe mbledhja. Mirë, faleminderit Daniela, nëse do kesh ndonjë të re, je e mirëpritur për të hyrë sërish në lidhje të drejtë për drejtë. To ishin dy zhvillimet, pra siç e ndoqi të nderuar teleshikues, nga një krah janë ambasadorët dhe Damian Gjiknuri dhe Rudina Ajdari, nga krahu tjetër është lideri opozitar Basha me dy negociatorët e opozitës. Pa më përkohë, nis me prezantimin e të ftuarve, së pari me profesor Pascal Mino. Mirëmbrëmje, mirëserdhe profesor Mino. Shumë shkurt, çdo të thotë dhe a ka gjasa që le të themi negociatorët e opozitës të mos shkojnë sot? Çdo të thotë kjo vonesë, e kisha pyetjen. Vonesa do të thotë duket qartazi që opozita nuk vendos të marrë një vendim që të shkoj. Ka vështirësi që të marrë një vendim, sepse është një përgjegjësi shumë e madhe për opozitën dhe për fatin e opozitës dhe të elektoratit opozitar në zgjedhjet e ardhshme. Pra, nuk duan që të përsëriten një 17 maj i 2017-s, sepse çdo firmë që do të hidhet në emër të opozitës dhe që do t'jetë shumë larg kërkesave që ata kanë parashtruar, do të shkaktoj pa tjetër reagime brënda kampit opozitar dhe që nuk dihet se si do rjetë. Unë mendoj pra që prisni topi është në fushën e opozitës. To? Majoranca është në kushte komode, sepse majoranca që kishte për të lëshuar, ka lëshuar, por kërkesat e opozitës janë të atilla që vështirësojnë negociatat dhe arritjen
e... Pra ju nuk e përjashtoni, profesor, që mos shkoj sot opozita me një justifikim për shumëll ose të kërkoj një loj kohë tjetër? Mundet. Të që ne nuk mund të parajykojmë edhe nuk mund të marim ndërmën se që mund të bëjnë. To? Por fakti që ata povonohen që të shkojnë në mbledhje, pa dyshim, është shumë e shpjegueshme që kanë vështirësi që të konkludojnë dhe të shkojnë atje me propozime konkrete dhe përfundimtare. Kjo është më se qartë. Okay. Por, para se të mbyll fjalën time, hyrse, unë duhet të theksoj një gjë që më ka shqetësuar këto dy ditë dhe që duhet të them që ka pëndodhë është mjerimi politikës shqiptare. E kisha pyetje, e kam bërë dhe dje në fakt. Nuk e di, profesor, ka ndodhur ndonjëherë? Është mjerimi Shqipërisë. Jo, vetëm një gjë konkretisht. Ka ndodhur në këto 30 vite që një reformë të diskutohet në një ambasadë? Jo, mund të jenë diskutuar çështje nga më të ndryshmet në planin individual me individ të veçantë, por në mënyrë institucionale të zhvendoset një çështje kaq e rëndësishme që ka të bëjë në fund fundit është një çështje sovrane. Po. Se bërja e ligjeve është çështje sovrane e parlamentit të Shqipërisë dhe nuk mund të diktohet nga askush, qoftë edhe formalisht. Parlamenti është sovran, shpreh vullnetin e popullit shqiptar. Jo, mos kalojmë te parlamenti se ato opozitën parlamentare kanë zer jashtë. Jo, nuk e kanë zer. Fakti që çdo ja Rudina Ajdari, po e drejtë. Më fal, në fund do vej, do votohet nga ai parlament. Çdo gjë që të mund të arrihet do të shkojë në parlament. Por aq poshtë ka rënë politika shqiptare. Dhe aq mos besues janë krahët politik sa që detyrohen partnerët ndërkombëtar të bëjnë lëvizje të paimagjinueshme për një shtet sovran, për një shtet demokratik dhe për një shtet që troket në dyert e Bashkimit Evropian për të bërë antar. Imagjinoni se sa larg jemi nga kriteret, nga standardet e një demokracie funksionale, kur arrim të na zën përveshi e të na ulin në një institucion të huaj partner, po gjithsesi prapë I huaj. Kam kënaqësinë që rikthehet në Repolitikës zoti Gazmend Oketa, ish ministër, ish deputet i Partisë Demokratike. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe zoti Oketa. Edhe ju në karrierën tuaj politike keni patur shumë kontakte me ndërkombëtarët. Edhe kjo për ju përbën njërisi apo jo? Fakti që Trueza postuar në ambasadën amerikane. Sigurisht përbën njërisi për gjithë Shqipërinë, domethënë për gjithë shqiptarët edhe për vetë politikën, por edhe për qytetarët e thjeshtë. Por para se të jap komentin tim lidhur me këtë çështje, me faktin që negociata zhvillohen në rezidencën amerikane, së pari do të thoja që mënyra se si e shtruat ju pyetjen tuaj në lidhje me vonesën e opozitës, duket sikur përfaqësuesit e opozitës kanë mbyllur telefonat dhe kanë ndërprerë të kontakt. Ju siguroj që komunikimet besoj që vazhdojnë. Po. Është një, nëse duhet ta quajmë vonesë, dikur se është e dakordsuar. Nuk di të them se konkretisht cilat janë arsye, çfarë diskutohet midis përfaqësuesve të opozitës apo gjithë forcave opozitare dhe si komunikohet, por ju siguroj që është krejt normale, është etike që të komunikohet dhe të ketë mirë kuptim nga gjitha palët për këtë mos prezencë në 23 vjet. Ndërsa duke arur tek fakti që... Po kjo mos prezencë... Nuk e vënd diskutim që ka një le të themi komunikim me palën tjetër, e cila është duke pritur. Se pa diskutueshme. Po sigurisht, siç tha dhe profesor Miru, a lidhet me një lloj vështirësie që ka le të themi opozita për të mos përsëritur 17 majin? Tani ne këtu vetëm mund ta hamendsojmë. Po. Mund të themi që është kjo arsye apo jo arsye. Sigurisht që opozita ka arsyet e veta, mund të ketë edhe vështirësitë e veta nëse duam të qëndrojmë në këtë term. Le temi po i shkoj logikës profesor Miros që majoranca apo më sakt kryeministri duket në pozita pak më favorshme, po sigurisht që është në pozita më të favorshme sepse ai si thua në funksion të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare ka përgatitur të gjithë terrenin, gjithë skenarët e mundshëm për të garantuar si thua rezultatin e atyre zgjedhjeve në favor të tij me çdo kusht.
ndoshta në vazhdim të emisionit mund ta diskutojmë. Por për të ardhur tek takimi që zhvillohet në rezidencën e Shteteve të Bashkuara, sigurisht e mira do të ishte që të zhvillohej në ambientet e institucioneve shqiptare. Ka në gjykimin tim një lloj paradoksi për dy arsye. Po. Reforma e cila u trumpetua si reforma më e rëndësishme në Shqipëri prej afro 4 vitesh, që ishte reforma në drejtësi, na kujtohet gjithve besoj që erdhi një moment që ish ambasadori i Shteteve të Bashkuara, zoti Li, zoti Lu, më falni, shkoi në selinë e kuvendit të Shqipërisë, pati takime me kryetarin e kuvendit asaj kohe, që është presidenti aktual Meta, me përfaqësuesit e subjekteve politike, ushtroi gjithë presionin mbi shpesh erdhe jo fort diplomatik, po? Mbi të gjithë përfaqësuesit politik dhe ajo reformë u votua me 140 vota. Fakti që këto bisedime bëhen në selinë e Shteteve të Bashkuara, në gjykimin tim ka dy problematika. Po? Spare gjykoj se sigurisht to janë dhe gjeste që flasin. Në një farë mënyre, Shtetet e Bashkuara delegitimojnë kuvendin e Shqipërisë. Po. Sepse në fund fare ajo që do të dakordsohet tu, do shkojë do votohet atje. Po. S'do ndryshojë asgjë. Dhe në gjykimin tim, fakti që këto bisedime nuk zhvillohen më në selinë kuvendit të Shqipërisë, është një mesazh që Shtetet e Bashkuara në një farë mënyre praktikisht pranojnë jo legitimitetin e kuvendit të Shqipërisë. E dyta? Aktual. Arsyeja e dytë është se ndoshta ata kanë gjykuar që arsyeja e dytë është duke dhënë një gest të tillë në një farë mënyrë ato japin një sigurisht marrin dhe riskun, ashtu siç morën me reformën e drejtësi për të hyrë garant para qytetarëve shqiptar. Që do të thotë sot do kemi reformë, sepse ata kanë thënë reforma votohet sot, por, ose më falni, zgjidhet sot. Sot apo nesër apo mbas 5 ditësh, më tepër rëndësi duhet i japim asaj çka do të votohet dhe çfarë do të miratohet. Pasi besoj të gjithë bijem dakord që produkti i kësaj reforme gjithë ne do ta kuptojmë kur të vinë pas zgjedhjeve të arsyeshme parlamentare. Pavarësisht se thash secili nga ne ka një perceptim se çfarë do të ndodhë me ato zgjedhje, si thash pak më parë, nëse do të na jepni kohën, unë do të përpiqem të shpjegoj sipas arsyetimit tim gjitha lëvizjet që zoti Rama ka bërë për të çuar pikërisht në një krizë të tillë besimi, se nëse do të ishte sjell ndryshe kryeministri qeveria shqiptare, sot do ndodheshim në një klim krejt tjetër. Këto bisedime do bëheshin në kushte normale, pa këtë lloj presioni. Dhe sigurisht marrveshja do të ishte më e shpejtë. Okej, okay, mi mbroma Ilir Uzeri, mi mbroma dhe do doja një koment për këtë lajm, domethënë lajmin që ka dalë që dje, por fakti që gjithçka zhvillohet në ambasadën amerikane me moton reforma të mbyllet sot. Unë nuk e shoh kaq tragjike saç paraqitet, bile edhe nga disa kolegë mi kam lexuar komentet e tyre që kanë shprehur zhgënjimin e tyre etj. Kjo është një gjë e pritshme. Në Shqipëri, mungesa e besimit midis dy krahëve politike ka kohë që është thelluar. Po. Dy krahët politik kanë kohë që i kanë prerë të gjitha urat e komunikimit. Opozita e Lulzim Bashës, e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, kanë kohë që kanë dalë nga parlamenti, nuk njohin institucionet, e nisën me protesta në rrugë, nuk po them që ishin në të drejtën e tyre. Pra, ato kanë kohë që nuk i njohin institucionet shqiptare dhe këte kanë shpallur me forcë. Por, pikërisht, për shkak të mbështetjes që kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, institucionet e Shqipërisë nuk kanë rënë. Ato kanë njohur edhe parlamentin, kanë njohur edhe qeverinë, madje njohën edhe zgjedhjet atyre kur u fituan vetëm nga një parti që s'kishte ndodhur asnjëherë. Po, e vërtetë. Duke qenë kështu, në vend të shkruar jo vetëm një klim mosbesimi, por në vend të shkruar dhe një klim mashtrimi, gënjeshtrash. Gjesi që ka bërë zonja ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është një shuplak e rëndë për politikan gënjeshtar, që çfarë thonë në mëngjes nuk thonë në darkë. Dhe ajo i ka thritur atje që t'jenë bashkë në sy, sepse nuk e përballon dot më që ti thuash në mëngjes kështu dhe në darkë thua ndryshe. Sepse mendimi im është ky.
njohjet që kam, perceptimi që kam. Lulzim Basha nuk është i lirë të marrë vendime vetë. Lulzim Basha është peng i politikës së vjetër të Partisë Demokratike, që është Ilir Meta dhe Sali Berisha. Lulzim Basha mund të ketë gjithë dëshirën e mirë që t'i realizoj, po sa bën një hap, dikush tjetër i thotë që duhet tërhiqesh, sepse është e pakuptueshme që të dalësh të deklarosh në mëngjes një gjë të tillë dhe në darkë pastaj të tërhiqesh. Dhe gjithë ky ngërsh që është krijuar tek Partia Demokratike, që me sa duket do të vazhdoj akoma, është pikërisht për të bindur këtë krah, krahun radikal të fort, që është krah shumë i fuqishëm brenda partisë. Do të kam zakot ju ndërpres, po mund citoni dy deklarata që i ka thënë zoti Basha apo PD-ja në mëngjes dhe në darkë i ka thënë ndryshe, dy. Të mfalesh që ndërpreva. Po. Po që ta bëjmë më konkrete. Po, patjetër, patjetër, që të ketë në mëngjes ta kshu në darkë ta kshu. Po. Do të reformë. Po, do t'i them unë. Jo dy, po që të gjitha nga fillimi. Shkoj me me kushtin e qeverisë. Shikoni dhe arsyet se doli nga kuvendi opozita. Okay. Doli mbas publikimit të përgjimeve po, që vërtetoni manipulimin e zgjedhjeve të 2017. Do të ta themi dhe arsyet se doli se. Jo, nuk është kështu. Kjo mund të jetë sikur doli një ditë bukur me dije. Shikoj, Partia Demokratike, jo, të lutem, ne jemi miq, një jemi prekohësh. Partia Demokratike i ka dhënë autoritetin vetes që është prokuroria dhe zëri së vërtetës. Dhe kërkon t'i bindë shqiptarët që çdo deklaratë që bën ajo, kjo është e vërteta. Ajo është një anë e vërtetës, apo jo? Ato përgjime për të cilat flisni ju, unë i pari si qytetar dhe si gazetar jam interesuar që të shkojnë deri në fund. Por ata prokurorë që usollën ashtu me ato përgjime që i shitën, ato përgjime dhe nuk i vund prangat atyre njerëzve që përgjoheshin dhe që kishin prova që kishin shitur, por i morën ato përgjime dhe i përdorën edhe i çuan tek Partia Demokratike dhe sot ata prokurorë nuk bën pjesë në sistemin e drejtësisë, kanë shkaktuar gjithë këtë kaos. Ata në Durrës, ata në Shijak, ata në Peshkopi sot duhet ishin prapa hekurave. Kush ç'është ai prokuror që ashtu si kundër ai prokurori ngjarjes së Gërdecit që doli bëri deklaratën që këtu ka implikime ka ky, menjëherë pasaj bëri një kërcënim Sali Berisha e tha ti ke qenë prokurori sigurimi shtetit mori e çoi në Elbasan dhe mbylli gojën. Publikimet i bëri një media gjermane. Media gjermane nuk kime si goj këtu. Media gjermane ja quan. Unë jam gazetar e di se si e kanë quar ato. Kemi quar edhe ne, merë materiale dhe qoj. Jo, unë po them për institucionet këtu. Pse okay. Nuk i quan ato deri në fund? Ilir, që të mos fokusohemi te përgjimet. Se prokurorin, po i kërkojmë llogari opozitës? Jo. Opozita është në të drejtën e vetë. Unë ju besoj institucioneve. Dhe ato institucione që certifikuan zgjedhjet e vitit 2017 sa ishit. Cilat institucioneve? Atyre që e lënë Shqipërinë 4 vjet pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Jo. Tek reforma në drejtësi, ju sapo e përmendët që reforma në drejtësi ishte një aksioni më i dhimbshëm që ka ndërmarrë ndonjë shqiptar që i shkatruan të gjitha institucionet dhe po i ngrenë nga fillimi, kanë mbështetjen e shteteve. Ne duhet të kemi një gjykatës, miku im i dashur, një arbitër. Ne këtu nuk e gjejmë palët, nuk e gjejmë dot veten këtu. Palët politike po sillen si forcat rebele në Libi apo në Liban që i marrin dhe i takojnë në Gjenevë. Një palë që sulmon, një general që sulmon Tripolin këtë, një tjetër që sulmon kështu po si edhe këtu tek ne. Jo, po ata janë rebel dhe kanë, domethënë kanë ide të ndryshme, kanë kurse këtu po sillen dy forca politike si forca pushtuese që ta përfundojnë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës me këtë veprim që po bëjnë. Po. Më kupton? Po na tregojnë disa gjëra. E para po na tregojnë që jemi si të thuash, kemi një klasë politike krejtësisht të papjekur, krejtësisht të papërgjegjshme, që e ka çuar veten deri këtu, se nuk është faja as i imi, as i zonjës, se të paktën ne të dy semi marrë me politikë. Ata që janë marrë me politikë. Ne as dy politikanëve që kam këtu në ai që është marrë me politikë, për mendimin tim, unë mbaj përgjegjësinë si gazetar. Kemi dy ministra shumë nderuar që nuk janë bërë asnjë pengesë e degrimit. Më të mirë që kanë marrë pjesë ose që janë përfshirë ndonjëherë në politikë. Pa diskutim me them këtë. Por fakti që kemi arritur këtu është një shuplak për gjithë klasën politike, është një shuplak për mentalitetin politik të këtij populli dhe na vë një njollë të errët, një njollë të madhe të errët. Pse ne bëjmë këtë njollë? Sepse nuk arrim dot të ndërtojmë institucionin e marrëveshjes. Ne jemi akoma tek institucioni i luftës. Politika këtu tek ne perceptohet si ndeshje, si luftë e një palë me një palë tjetër që do të vijë. Një palë ka pushtuar vendin, do vi pala tjetër të na çlirojë. Okej. Okay. Zonja Brizita Gjikoni, aktiviste shoqërisë civile, juriste dhe e njeh mjaft mirë edhe reformën zgjedhore sepse ka qenë e përfshirë edhe personalisht në këtë reformë. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma. Së pari te ky moment, qoftë edhe simbolik, fakti që janë ngujuar ose është thënë që reforma mbyllet sot, bëni ç'bëni sot do mbyllet. Në një farë mënyre
duket si një ultimatum, sikur nesër do ketë diçka të jashtëzakonshme, por fakti që mbyllën aty përbën një simbolik të veçantë apo jo. Unë do kisha tre qasje. Para, për mua është, këto edhe di edhe sot, janë momente shumë të trishta për një vend sovran. Po. Të mendoshim të mbidhesh, mos i themi rezidencë, po në shpinë e ambasadores, mos ta bëjmë don. Të mbidhesh në shpinë e ambasadores amerikane, një shtet që ka pavarësi, ka sovranitet. Të shkosh të përfundosh, të mbidhesh në shpinë e ambasadores për të rregulluar disa rregulla ku bazohet ku do bazohet lindja e klasës politike të arshme në zgjedhjet e arshme politike, për mua është skandaloze. Është shumë e trisht. Dhe ka ndodhur kjo lloj acarimi dhe ky konflikt aq agresiv, sepse të dy palët kanë interesa personale. Sepse po të kishin interesa kombëtare të gjithë shqiptarëve, nuk do kishin kështu lloj konflikti, do i bashkonte interesi kombëtar. Secili ka marrëdhënien me pushtetin e vet personal. PD-ja ka mosbesimin e madh, smivodhi votat, jo më shit, jo më blen, PS-ja ka ambicet e veta të rimbaj pushtetin, nën të dyja absolutisht nuk përfaqësojnë interesat e shqiptarëve në tërësi, po kanë interesa të jetë të vogla. Kjo ka bërë që të kemi një konflikt kaq të madh, kjo ka bërë që të jemi dhe gazi i rajonit dhe në Evropë. Unë nuk e di si mund të shkojmë në NBE, me këtë lloj klase politike dhe me këtë lloj kakofonie që prodhon kjo klasë politike. Dhe kjo është... Dhe, jo, për inonit fatit, Zoja Gjigondi, edhe ky lloj insistimi, faktori ndërkombëtar, këtë synon miratimin e reformës në këto periudhë në mënyrë që ne të hapim negociatat. Jo, nuk është kjo. Është lidhur me hapjen e negociatat. Kush është historia e kësaj gjëje? Don, këta ndërkombëtarët nuk janë shumë të interesuar çfarë do aprovohet. Ata duan të vënë një kapak floririt, këtë një harmoni falso, që ne të marrim negociatat. Po se këtu do lënë një kapak floririt mbi një kusim e qelb, atyre nuk i bëhet vonë. Dhe kjo është gjë më të mërshme. Ata thjesht duan të heqin qafe këtë klasë politike, të bëjnë një makiazh si përfaqësor, t'i marrin me dhunë gjoja për një harmoni falso dhe të marrin gjoja të bëhet hapja negociatave. Amerikani mund të ketë arsyet e veta gjeopolitike dhe mirë kuptohet se të gjithë kanë arsye të tjera, nuk është naivitet themi që kanë arsye demokracie etj etj. Secili ka interesat e veta. Por të arrijë klasa politike shqiptare në këtë stad, si këtë radhë, nuk ka arritur as në 97-ën, ti marr në rezidencë ambasadore amerikane, për mua është fundi i kësaj klase politike të dy palëve. Që të dy palët e ripërsëris kanë interesa të jetë personale, sepse po të kishin interesa kombëtare, e para që do merreshin me sistemin zgjedhor, nuk do merreshin depolitizimi i institucioneve që do letojnë votën, jo po të vëmë bilbilfyrsin ke qendrat e votimit, jo ta bëj kolegji zgjedhor apelimin, jo po ta bëj gjykata kushtetuese. Të gjitha këto janë thjesht përleshje mamuthësh mosbesimi, gjithmonë për interes personal, jo të shqiptarëve, se po të lexojnë dhe po do të gjejnë shqiptarët, i pari kryetari i Partisë Demokratike do mbaj fjalën që ka dhënë, ndryshimin e sistemit, hapjen e referendumit dhe përfshirjen e gjithë shqiptarëve në vendimarrjen që ka të bëjë me ta. Nuk do të çonte pazarin në vegla dhe mekanizma të vogla. Kam një le të themi tabelë, regjia ju lutem tabelën për të parë propozimet për reformën zgjedhore, çfarë diskutohet konkretisht. Ne kemi bërë një tabelë le të themi me informacion të përgjithshëm sepse brenda ende le të themi detajohet kjo marrëveshje, por e përgjithshmja është kjo. Do doja pak më ngadal nga regjia. Identifikimi biometrik në të gjithë vendin është ky propozimi i parë ku Partia Socialiste e ka pranuar këtë propozim të Partisë Demokratike. Pra, për ta kuptuar edhe me teleshikuesit, nëse do të pranohet dhe do të votohet identifikimi biometrik, do të shkojmë të votojmë duke vënë gjurmët e gishtrinve. Kjo është pika e parë, kërkesa e parë e Partisë Demokratike që ka rënë dakord Partia Socialiste dhe këtu nuk ka asnjë problematik. Ecim në tutje, pika 2, administrata zgjedhore. Këtu kemi një divergjencë të madhe dhe këtu është problemi më i madh. Ecim me regjinë, lutem, tek administrata zgjedhore. Partia Socialiste kërkon që ajo të jetë plotësisht e depolitizuar, ndërsa PD, LSI kërkon që partit të kenë akses në procesin zgjedhor. Kjo është një nga pikat më të debatuara me spalve dhe ngërçi më i madh me spalve. Pika 3.
KQZ, një komisioner shtetror dhe dy komisione për kuadrin ligjor dhe për ankimimet. Edhe këtu palet nuk kanë shprehur kundërshtime të paktën në parim, më pas detajet mund të sqarohen. Pika 4, Kolegji Zgjedhor. Partia Socialiste shpreh se Kolegji Zgjedhor duhet të jetë vetëm me gjyqtar të vetuar. Fillimisht Partia Demokratike kërkoi gjyqtar për të vetingun, më pas është tërhequr dhe ndërkohë kërkon që gjykata kushtetuese të zëvendësojë Kolegjin Zgjedhor. Pika 5, financimi fushatës me burime shtetërore dhe burime private. Në raportin 1 me 2 deri në 3 herë, pra 1 burim shtetëror dhe 2 burime private. Palët duket se kanë arritur marrëveshje edhe për këtë pikë. Pika 6, qeveria kujdestare para zgjedhjeve. PDLSI e ka kërkuar qeverinë kujdestare, por kujdes, jo si kusht të panegociueshëm. Pra është hequr ditë e fundit, nuk është më kusht i panegociueshëm. Partia Socialiste e ka refuzuar totalisht. Pika 7, sistemi elektoral. SBA ka propozuar sistemin danez me listat hapura, PD, PS, LSI refuzojnë ta prekin këtë sistem. Pra, sistemin aktual dhe të mbajnë sistemin e vjetër. Njoftim zyrtar apo i marrë në rrugë oficiale? Jo, janë në rrugë, jo zyrtar. Janë disa, le të themi, informacione që ne i kemi për diskutimet që palët kanë. Profesor, leta shojmë, nuk e di çfarë ju kënaq kjo, domthonë, është kjo reforma apo jo? Ky është thelbi, pra, palët kanë ngecur tek depolitizimi i komisioneve. Ju e dini se unë kam ardhur shumë herë këtu për të diskutuar për këto çështje dhe jam një nga njerëzit që jam marrë për shumë vite për reformën zgjedhore të vërtet. Po. Për fat të keq në Shqipëri nuk ka patur deri tani reformë zgjedhore të mirëfillt, demokratike, gjithpërfshirëse që të pasqyroi vullnetin e shqiptarëve për një qëndrueshmëri politike afatgjatë. Po. Në Shqipëri janë bërë arnime elektorale në përputhje me interesat e momentit. Të dy partitë më dha politike, këtë e kam, jam dëshmitar, kam marrë pjesë në 10 debate, diskutime dhe institucionale. Nuk duan një reform gjithpërfshirëse. Dhe në 2008 ata bën një masakr nisur nga interesat e momentit që kishin ish kryeministri kohës për të përqendruar më shumë pushtetet si kryeministër dhe kryetari Partisë Socialiste për të eliminuar kundërshtarët politik brenda kampit respektiv dhe me iden për të patur në të ardhmen edhe ai një pushtet të madh si që ka aktualisht. Kjo e para ka quar që demokracia në Shqipëri të jetë shumë e çalë. Në vend që të bënim për para, kemi bërë mbrapa në parimin themelor të demokracisë, që është vullneti i popullit, vullneti i zgjedhësve të shkojë dhe të reflektohet në një përfaqësim direkt. Ne nuk kemi përfaqësim direkt të vullnetit popullit në këtë kuvend. Ne kemi deputet të emëruar nga kryetari i Partisë Socialiste, që këtu është dhunuar parimi themelor i ndërtimit të një demokracie. Dhe për fat të keq, të dy partitë politike, edhe LSI-ja, 3, sot nuk duan të ndryshojnë sistemin, sepse ndryshimi sistemit u heq atyre privilegjet që kanë siguruar për kaq vite. Dhe kjo dëmton demokracin, por ata nuk pyesin për demokracin, ata kanë allin e pushtetit dhe gjithse cili mendon se do i vi i radha. Për shembull, Partia Socialiste ndodhet tash 8 vjet në pushtet, 7 vjet tash. Ka mjaftueshmërisht arsye të besohet se po qëse do qëndroj ky sistem që është, Partia Socialiste do të shkojë për të fituar një mandat të tretë. Ndërkohë, por nëse është kështu, atëherë pse opozita nuk kërkon ta ndryshojë? Opozita për mendimin tim, sistemi favorizon majoritetin. Opozita për mendimin tim, kemi përfaqësuar këtë këtu. Opozita për mendimin tim, e kam thënë publikisht disa herë, po e them përsëri.
bën gabimin fatal që kërkon kompromis. Ajo duhet ta kishte bërë kauz fort ndryshimin e sistemit. Me këtë sistem, kjo opozit nuk do vi kur në pushtet. Ja, një sekundë. Një mirë, jo, mos më ndërprit. Vetëm që me që i thatë se ishte drejt për drejt, jo. Mund të reagoj, kolegu. Nuk do vi kur në pushtet. Po. Opozita do vinte në pushtet dhe ka shanse të vinë në pushtet në rast se do ndryshonte sistemi. Sepse do gjbënte piramidën që ndihmon gjithmonë qeverin ky lloj sistemi që kemi. Dhe për një arsye tjetër, jeni bindur për këtë, profesor, me këtë sistem PS-ja super i bindur. Ka mandat të tretë? Super i bindur. Se nuk e ndihmoi. Mund të ndryshoj. Nuk e ndihmoi qeverin 2013. Mund të. Jap se nuk e ndihmoi 2013. Sepse partia qeverisja e Partisë Demokratike në atë kohë arriti në atë farë derexheje sa që shqiptarët donin me çdo kush që të ikte ajo qeveri pa pretenduar se kush do vinte. Dhe doni të dini që shqiptarët shqiptarët më shumë nuk votojnë për alternativën që u ofron opozita. Sidomos shqiptarët votojnë kundër qeverisës për ndëshkim. Kështu ka qenë përgjithsisht, masa qytetarë që qeveri meritonte ndëshkohet. Ishte deklaratë e fortë kjo që opozita me këtë sistem zvjen pushtet. Jo, po edhe unë këtë do mbështesja. Më fal. Edhe një minutë. Se kisha dhënë një argument pikërisht. Unë po ju them, në qoftë se opozita do të kishte bërë kauz, ta kishte vënë në qendër të betejës saj politike ndryshimin e sistemit, të shikoje se çfarë mbështetje masive do të kishte në Shqipëri, duke përfshirë dhe mua. Edhe shumë të tjerë si puna ime. Sepse ndryshimi i sistemit, në rast se duam të bëjmë një Shqipëri demokratike, nëse do të arrim ta bëjmë, se se kemi. Vetëm ndryshimi i sistemit do të ishte një prerogativ, jo gjithçka, prerogativ. Por këta nuk e bëjnë ndryshimin i sistemit. Sepse është ajo logjika e thjeshtë, e përkohshme, që tani e ka radhën Rama dhe Partia Socialiste, nëse do mvi radha mua, thot Basha me mendjen e vet, dhe Partia Demokratike. Por ju po i thoni që nuk është kaq e thjesht, nuk do t'i vi radha. Çfarë po thoni? Nuk e dos profesorin. Po nuk e thot ai. Jo, këtë po thoni ju. Po e them unë diçka jo. Ja, një sekondë, se i takon zotit Oketa. Edhe e drejtë për drejtë, lutem zonja Xhigoli. Dhe e fundit, kemi një parti tjetër të tretë, që dikur u bë flamurtarja e revoltës për sistemin që u ndryshua, dhe pasaj u akomodua... Krijoi edhe një komitet për mbrojtjen e kushtetutës. Dhe pajtua, sepse e pa të dobishme në proces. Dhe duke qëndruar midis dy partive të mëdha, luan rolin e kingmaker. Sepse raportet të tilla janë dhe të duhet alianca me LSI-n që të garantoj pushtetin e një partije si ato të kandarit. Për jedhoj, LSI-ja e ndjen veten komode dhe prandaj tani nuk e kundërshton më ndryshimin e sistemit. Zoti Oketa? Tani, s'pari gjykoj se në parim gjithë bijem dakord që këto lëvizjet politike, që një forcë politike bën këto balancat, bën kingmakerin, nuk janë as terma shqiptar, as fenomene vetëm shqiptare, po janë fenomene krejt normale, vende shumë zhvilluar demokratike. Unë bëj analizë, nuk shaj. E para. E dyta, jam absolutisht dakord me analizën që bëtë ju referuar në ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008. Është absolutisht e vërtet që këtë sistem zgjedhor e kërkonte zoti Rama, pikërisht për të marrë në kontroll partinë e tij politike. Kryeministja e kohës Berisha kërkonte ato ndryshimet që u bën në raport me pozicionin e kryeministrit. Dhe kjo ishte dakordësia. Besoj ju kujtohet që fjalia e parë kur trumpetohej reforma e 2008... Ishte pazari i dyve, ta themi, se dihet tashmë. Po jo, nuk jam dakord ta përdorim termin pazar. Ska një që pazar është... Po jo, pra tani... Win-win ishte ajo. Të lutem, jo. Se
Pazar nuk është një fjalë turpi, po varet dhe mënyra si përdoret. Tani ne çfarë po i kërkojmë palëve, apo i kërkojmë që tulen dhe diskutojnë të bëjnë dakord. Dakord se sot u quka reform dhe atëherë u quka pazar. Negociata ishte një marrëveshje, ishte një lloj marrëveshje e cila dha këtë produkt. Negociata është pazar, mund kishte dhënë, mund kishte dhënë një produkt tjetër, shumë më cilësor. Besoj ju kujtohet zoti Miro që fjalia e parë edhe e politikës shqiptare dhe ndërkombëtarëve ishte që atyre që mbronin këtë lloj sistemi, që ky sistem do t'i japë mundësi partive politike, politikës shqiptare që të mbrojë elitën politike. Ku vendi Shqipëri, ju kujtohet besoj. Edhe tingëllon e bukur kështu. Sot do të ketë qëndrueshmëri politike. Do të ishin disa figura që vërtet meritonin të ishin për shumë vite në atë kuvend, sepse tek e fundit shteti shqiptar, kur më ka ftuar mu që të bëhem deputet, ka bërë dhe një investim politike. Unë kam lënë profesionin tim, kam ardhur, kam kontribuar, por edhe shteti ka investuar këtu. Për të përgatitur politikisht. Dhe unë t'jap ato që unë di dhe që mund të bëj më mirë për interesat e gjithë shqiptarëve. Dhe çuditërisht, kjo reform që u përshëndet dhe nga ndërkombëtarët dhe ky kod i zgjedhor mos gaboj ka pas termin gjermano-spanjoll. Jo, spanjoll. Spanjoll. E kishim gjerman. E kishim gjerman. E kishim gjerman. Tani na hidhet majoritar proporcional. Tani na hidhet shqeqërosja danez. Që kështu, këto përdorimet e këtyre si thjesht si marketing për të thënë që shikoj se po bëjmë një gjë moderne, daneze, dihet se si funksionon demokracia në Danimark, është pse PD nuk do ta ndryshoj sistemin. Tani. Kjo është pyetja, ose a është komod me këtë sistem? Tani. Nëse është komod, se, politika të lutem, politika do të oketa, ju di shumë mirë. Duhet bëjmë një politika është interes. Nëse është komod dhe vjen pushtet, okay, jam e kuptoj, po sipas një politikan shumë të vjetër thotë që nuk vini pushtet me këtë sistem. Dakor, nuk është sistemi që të penalizon. Jan votuesit që në kushte normale duhet të favorizojnë apo penalizojnë. Dhe zoti Rama në 2017 nuk ndeti pushtet se e favorizoi sistemi. Se po ta favorizonte sistemi, nuk kishte nevojë të bëte ato marrëveshje me grupe kriminale. Nuk kishte nevojë të fuste të fortë Shijaku, të Dibrës, të bënte palë procese zgjedhore, të jepte kriminalëve pushtet. Sistemi ndihmoi ta bëj këtë. Jo. E di pse? Dakor, dakor. E di pse? Futi janë lista, dakor. Po patjetër, është tempi. Dakor. Dhe është e kemi thënë dhe stërthënë që është paradoksi më i madh që një kuvend miraton një rezolut që e quan veten të kriminalizuar e miraton një proces dekriminalizimi dhe nuk shkrihet më njëherë. Sepse do të ishte moral qytetar, moral politik, si ishin të gjithë kriminalizuar aty. Do nxirin mollët e kalbrat, se duhet të shkrijë parlamenti. Çfarë ne do thatë që do flasim më vonë për Kosovën. Çfarë gjeti Kosovën që shkoi në një proces? Jam dakord, dakord, unë s'po them, po pse kjo po, duket sikur. Domethënë zgjedhjet e parakoshme duket sikur është një katastrofë. Ora e kanë kushtetutë. Ora po e bëjnë shumë lider Austria. Po. E njëjta gjë ndodhi, Dolën video për ato regjistrimet e zgjedhjeve 2017, unë ditës doli një përfshire një aferë korruptive zëvendës kryeministrit, u shkri qeveria, shkojnë zgjedhje, fitoi prap kryeministri. Kënë Angli, Boris Johnson, mori detyrën, edhe ajo zonja kryeministja më pashme, po, Tereza May. Tereza May, e qoj vëndin zgjedhje para pashme. Nuk është domethënë, mos ta shohim kështu. Dhe këto e bëjnë vëndin zgjedhje para pashme, e qënë kryeministra. Nuk e qënë kryetarat e opozitës. Patjetër. Sigurisht kryetarët e opozitës synojnë ta çojnë vendin në zgjedhjet parakoshme kur ka skandale, opozita i bëri gjitha përpjekjet. Se ne tani themi që doli opozita, po thashë pak më parë, nuk doli një ditë bukur qershori me diell pranverë, po dali. Zoti Oketa. Ajo që ju nuk vinin në pushtet siç thot zoti Milo. Kompetet e gabuar. Nuk i bindeni për. Hajde zgjedhjet nesër dhe e shikojmë. Okej. Absolutisht. Kërkoj vetëm një hapësirë të shkurtër dhe ju dhe sepse ti më the një diskusion për zgjedhjet nesër, publicitet e pastaj zgjedhjet nesër dhe shikojmë se kush vjen pushtet. Okej. Publicitet e rikthehemi sërish me Yzerin dhe zonjën Gjikolli. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt me një informacion të minutës fundit. Mesa duket është ka dështuar dhe sot përpjekja e ndërkombëtarëve
për të shkuar drejt një marrëveshje. Në këtë çast që ne po flasim, kanë lënë Selin dhe rezidencën e Shtetit Bashkuar të Amerikës si Damian Gjiknuri ashtu dhe Rudina Hajdari, pasi mesa duket pala tjetër, pra opozita jashtë parlamentit nuk do të jetë në këtë takim. Pritet shumë shpejt një deklaratë e Gjiknuri dhe ambasadorëve, të cilën ne do të kemi mundësi ta ndjekim hap pas hapi. Nëse kemi pamje, lutem regjis, kemi pamje për momentin apo të vazhdojmë me bisedën? Po. Po, mesa duket po bëhet ja. Këtu do jetë, mesa duket do jetë deklarata e ambasadorëve, e cila duket se do jetë edhe zyrtare. Gjithsesi, meqense kishte diçka, po. Mbajmë to pamë, lutem regjis, mos i heq nga ekrani. Shkallëzimi i krizës deri në këtë pikë tregon që Lulzim Basha nuk pati intuitën dhe kurajon që pikërisht pra arsyet që iku nga parlamenti prej autoritetit absolut të Ramës në shumë institucione, të reflektonte. Po, po, të kërkoj diës zonja Gjigondi, sepse është ambasador amerikan, leta ndjekim, është treshja. Faleminderit që keni pritur me ne gjithë të ditë. So we've had another long and grueling day. Kemi pasur një ditë të gjatë. As you know, we met for 9 hours yesterday, made some good progress. Si kurse jeni në djeni, djemi takuar për 9 orë dhe kemi bërë progres të mirë. We met again for another 9 hours today, and made tremendous progress. U takuam gjithashtu sot për 9 orë të tjera dhe bëm progres të jashtëzakonshëm. As I said yesterday, in a negotiation, especially one that is this important, which is about the future of Albania. Sikurse e thash dhe dje në një negociatë që është kaq e rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë. Every party is required to give so that Albania can win. Çdo pal, çdo parti i kërkohet që të japë në mënyrë që Shqipëria të fitojë. Every party in fact gave. Në fakt çdo pal dha. Every party also gained. Gjithashtu çdo pal fitoi. The Albanian people can gain even more. Populli shqiptar mund të fitojë akoma më shumë. Every party gave as I said and I have to give extra credit to the ruling party. Çdo pal dha, por më duhet t'i jap meritat të veçanta partisë në pushtet. We made clear that as the ruling party, they have certain advantages and therefore they have an extra responsibility to give more than the others. Ne e bëm të qartë, si partia në pushtet, ata kanë privilegjet e tyre, për këtë arsye do të jepnin më shumë. And indeed, they did. Dhe në fakt, ata e bën. So I praise the ruling party for what they have done this evening. Kështu që e përgëzoj partinë në pushtet për atë që ata kanë bërë këtë mbrëmje. We have what could be a very good agreement. Ne kemi atë që mund të jetë një marrëveshje shumë e mirë. It is an agreement that would put Albania firmly on the path to EU membership. Është një marrëveshje e cila do ta vendosë Shqipërinë në mënyrë të patundur drejt antarësimit të saj në BE. It contains measures that address the concerns that were raised by ODIHR. Përmban masa të cilat janë adresuar, janë trajtuar nga ODIHR. It also contains some significant steps that were not recommended by ODIHR, but which would represent a step forward for free and fair elections in Albania. Përmban gjithashtu disa hapa domethënëse, të cilat nuk janë rekomanduar nga ODIHR-i, por gjithashtu do të shiheshin si një hap i rëndësishëm përpara për Shqipërinë. It is now time for the opposition, for the Democratic Party, for my friend Luli Basha. Ka ardhur koha për opozitën, për Partinë Demokratike, për mikun tim Luli Basha, to balance all the factors. Që të baraspeshojnë, të balancojnë të gjithë faktorët. And say yes for the Albanian people. Dhe të thonë po për popullin shqiptar. And say yes for Albania in Europe. Dhe të thonë po për Shqipërinë në Evropë. The ball is in his court, the future is in his hands. Topi është në fushën e tij. E ardhmja është në duart e ti. Thank you. Faleminderit. Kjo pra ishte deklarata dhe besoj me gjithë bjetë dakord që të fokusohemi të kjo deklaratë, me qenë se nisë me ju, zonja Gjikondi, si ju duket? Shkoqur fare, si themi në Shqip. Po. Faktikisht, përsa kohë Lulzim Basha, kryetari i PD-s, ka hyrë në fushën e lojës së Edi Ramës, nuk është marrë me sistemin,
dhe mund të kishe bërë lojën e ambasadores amerikane që në fillim për ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe loja e tij do ishte shumë e madhe dhe kombëtare. Ai tani ka hyrë në lojën e futbollit të Ramës dhe patjetër që do haj gola. Sepse ka është një lojë e vogël me porta të vogla, me pazare të vogla, mfarë që e them prap. Në rast se Lulzim Basha do kishte vetë dijen që doli nga i parlament pikërisht prej gjithë pushteteve që kishte kapur Edi Rama, sot ai do kishte luajtur me sistemin zgjedhor. Do kishte fituar kuota personale, kuota kombëtare, do kishte shkruar histori. Dhe jo vetëm kaq, por është për të ardhur keq që të arrijë prapë Shqipëria në një deklaratë të tillë të një superfuqie dhe të një aleati të madh të Shqipërisë. Zonja ambasadore nuk flet në emër të vet personal, si shpesh ne në këtë provincën tonë të vogël e themi. Zëri i saj, logjika e saj dhe personat që kishin në krah tregojnë që kjo është një qasje mbar ndërkombëtare ndaj Shqipërisë. Okej. Okay. Zoti Izeri, se dua një koment shumë shkurt për këtë, se është lajmi i ditës, ë? Tash do më japësh kohën që më takon. Po patjetër, po. Nuk unë po nis që këtu dhe më vjen mirë si të thuash që të vijoj mendimin tim pikërisht duke theksuar atë që theksoi dhe zonja ambasadore që problemi në gjithë këtë marrëveshje, në gjithë këtë negociat ka qenë Partia Demokratike. Dhe këtu po i rikujtoj edhe miku tim, zotit Oketa, se përse Lulzim Basha njëherë bindesh edhe njëherë nuk bindesh, sepse në fillim lojën Lulzim Basha dhe gjithë talentet e tij e nisën me qeverinë kujdestare. Ajo ishte kali i betejës së tyre. Pastaj kur takoheshin me ambasadorët, i thoshin, ne dhe mund ta negociojmë këtë, dhe pasaj kur fillon bisedimet, thoshin të kundërt, e mbylla këtë histori. Nuk është hera e parë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëpërmjet përfaqësuesve diplomatik të tyre, i kundërvihen hapur Partisë Demokratike. Në gjithë këta vite, për fat keq, ajo forcë politike që lindi si frymëzim i perëndimit, sot po të shikosh. Median e saj, zëdhënësit e saj, etj. Në gjithë këto vite, kanë gjetur si kundërshtar të tyre ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe këtë vend të madh. Çfarë ka ndodhur? Më hapur se ka, çfarë ka ndodhur? Marrëveshja është gati, pse ka firmosur, po pse ka firmosur? Ne nuk kemi një dokument zyrtar nga Partia Demokratike dhe LSI-a që t'i referohemi atij dokumenti. Por të gjitha ma mund të bëjmë deduksione nga ajo që kemi njohur deri tashti. Ato pikat që juve na treguat, natyrisht kanë dalë, janë konfidenciale, por janë i kishin disa media dhe nuk i ka kundërshtuar njeri. Është ashtu siç juve na i paraqitet. Dhe po ta shikosh aty, nuk ka asnjë gjë që mund ta kundërshtojë Partia Demokratike nga ato, sepse janë realizuar të gjitha. Nuk ishte ndonjë pikë që nuk ishte realizuar Partia Demokratike. Atëherë pse nuk ka shkuar dhe të firmoste? Sepse, mendoj unë, vendimarja, unë vazhdoj të këmbgul që vendimarja në Partinë Demokratike nuk është në dorën e Lulzim Bashës. Në dorën e kujt? Jo, është në dorën e Sali Berishës dhe Ilir Metës. Mendoj ka presion që ata janë pengesë edhe sot? Po, ata janë pengesë sepse të paktën Sali Berisha është përjashtuar nga situar nga dialogu. Ambasadori amerikanë që kur ka ardhur nuk e ka takuar asnjëherë, e ka përjashtuar dhe nuk e ka përmendur kurrë. Ai ka një forcë shumë të madhe në Partinë Demokratike dhe të gjithë e dimë që Lulzim Basha është, si të thuash, vazhdimi i politikës së tij dhe atë e respekton. Dua të bëj edhe një parantezë tjetër në lidhje me gjithë çfarë po diskutohet tashti. Kam ndjekur në një studio tjetër televizive, por edhe këtu tek ju duket se kanë qenë kryetar të këshillit, kryetar të komisionit të zgjedhjeve, kanë qenë katër kryetar të komisioneve zgjedhore, kam ndjekur me shumë interes atë bisedë. Dhe ajo që më mbeti në mendje nga ata që janë profesionistë, që i njohin shumë mirë, është kjo gjë që sistemi zgjedhor është një instrument, është një mjet, nuk ka sistem të mirë apo sistem të keq. Ka politik të mirë dhe politik të keq, ai që e përdor këtë sistem. Shqipëria për fat keq nuk ka gjetur dërmane, ka nisur me sistemin majoritar, pastaj me proporcional, majoritar proporcional korrektuar, derisa erdhëm sot këtu ku jemi. Por ajo që ka ndodhur në Shqipëri ose ajo që po ndodh tani është sipas mendimit tim, është kjo që opozita nuk po arrin dot të krijojë një frymë të tillë besimi, të cilën çdo lloj sistemi do ta sillte në pushtet. Unë e thash pak më përpara këtu, ja thash zotit Oketa, miku tim. Sali Berisha në vitin 1997-98 ishte i përjashtuar nga skena politike, ishte i përjashtuar nga ndërkombëtarët për shumë arsye. Në vitin 2004 erdhi në pushtet për 6 vjet ju deshën. 2005. Në 2005, më fal. Sa ju deshën? 7 vjet ju deshën që të vinte në pushtet përsëri. Krijoi frymë
Pse? Sepse ishte lider, e duam se duam, ishte lider. Ta. Për fat keq, Lulzim Basha nuk është ende lider që të kryoj frym dhe që ta sjell opozitën në pushtet. Ok, zote Uketa, besoj, sigurisht nuk i dim, por fakti që ambasadorja, dhe besoj këtu kam kënaqësin që kemi një ish-ministër të jashtëm, do na shpjegojë me detaje, del me një letër, thotë, marrëveshja është gati, pse ka firmosur, PD ka fatin jo vetëm saj, po edhe të Shqipërisë. Cili është komenti juaj? Tani, sigurisht, gjo një deklarat t'il vesh pak në pozita jo komode. Po. Që të bësh një analiz pasaj 100% sakt dhe të dish gjitha arsyet. Po, pa dit, pa dyshim që nuk është e let, po. Duhet të dëgjosh dhe opozitën se çfarë do thot. Unë arsyetimin tim do t'a bëja t'il. Paka shumë edhe zonja Gjikondi e përmëndish parë perceptimin që ne kemi në raport me ndërkombëtarët, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, BE-ja, janë miq tan më të mirë, është e padiskutueshme, që ka një përqasje pozitive në raport me perspektivën e Shqipërisë, është e padiskutueshme. Po. Që Shtetet e Bashkuara kanë dhënë kontributin historikisht, qoftë për Shqipërinë që kemi sot, qoftë për Kosovën që kemi sot, është e padiskutueshme. Por gjykoj se duhet ta themi edhe këtë që mbas 30 vitesh demokraci, dikush karrierë politike, dikush akademike, nuk besoj se perceptohen më qoftë Shtetet e Bashkuara, qoftë vendet caktuara të Bashkimit Evropian si totalisht pagabushëm. Po. Do të më lejoni ta shpjegoj pak këtë. Duke lidhur me deklaratën e sot, gjithë ky rrugtim i Shqipërisë 30 vjeçar ka pasur asistencën e Shteteve të Bashkuara e Bashkimit Evropian. Që kështu edhe kjo klasë politike, kjo përplasje forcave politike, kjo klimë politike duhet të fatorohet dhe atyre. E kuptova. Duhet data të marrin. Pra dhe përgjegjësia e dështimit këtu kanë data ndërkombëtare. Absolutisht po. Qoftë në përqasje, qoftë në se janë po ata që kanë duar trokit këtë, pavarësisht ndryshojnë emrat e ambasadorëve, se ne thamë që ambasadorët flasin në emër të politikës shtetit tyre, jo në emër personal. Po. Dhe duam, s'duam, kthehemi tek ai arsyetimi që pas 30 vitesh është sigurisht është dështimi i politikës shqiptare që të vimë këtë ditë që përveç se të shkojmë të bëhet një takim në rezidencën e Shteteve të Bashkuara, ambasadorë Shteteve të Bashkuara, dalim dhe me një përfundim të tillë. Tani, zote Oketa, sigurisht që unë e kuptoj që është një moment disikletshëm për ju. Jo, s'është fare si kërë. Jo për ju, po për Partinë Demokratike. Sepse ajo e tha hapur, që tashmë është... Ja ta them dhe unë hapur fare. Ta them dhe unë hapur. Nuk ishin asë një arsye, qoftë Shtetet e Bashkuara, qoftë Bashkimi Evropian, po i shkoj arsyetimi të zonjës Gjikondi, që të bën impresionin këtu e 4 vjetë për ndryshimin e sistemit zgjedhor. A ishe ky sistem që krijoja të parlament të kriminalizuar? A është ky sistem që Shtetet e Bashkuara, disa politikanëve shqiptar, disa figurave politike të majorancës i hoqën të drejtën e udhëtimit të Shtetet e Bashkuara? Tani pse e lanë dhe ata këtë presion sot? Thjesht që palët firmosin një letër që askush nga shqiptarët nuk e din. Ju siguroj që nuk është se varet kaq shumë, sigurisht e ardhmja shqiptarët varet nga një proces votimi demokratik. Por votimet nuk janë vetëm të thjesht kod zgjedhor. Po, patjetër, patjetër. Janë përgatitje zgjedhjesh, financim partish. Ne kemi problemin e mos respektimit kodit, jo të kodeve. Zoti Milo? Nuk është kodi zgjedhor i vetmi li që nuk respektohet në Shqipëri. Po. Ama më fal që po ashtu. Është vetëm diçka që Partia Demokratike tjetër thotë dhe tjetër bën. Edhe në raport me zotin Gjiknuri, që ishte një nga personat që ishte inkriminuar në përgjimet e famshme. Të cilat, jo, absolutisht, si vi fare. Të potyrin 300.000 shqiptar. Të mendosh që dolën nga parlamenti pikërisht për përgjime. Edhe këtu fare PD-së? Absolutisht, do të ishte koherent. Ti shkoni deri në fund, pavarësisht se u mbyll si përgjim dhe dihet çfarë ndodhi me ato. U përdor vetëm mediatikisht sepse nuk i shkua deri në fund. Sot ju ulin në Truez. Ulni në Truez me personin që e kallëzua si person që kishte vjedh votat. Ose ulni në Truez me kryeministin Rama ndërkohë akuzonin që ka kapur gjithë pushtetin. Prandaj po them, me atë të tërmetin ulë dhe ndërkombëtarët. Ky lloj sistemi zgjedhor, kulisat ju e dini shumë mirë, edhe vetë ju. Atë tërmetit kanë ftuar ndërkombëtarët në Truez. Edhe vetë ju, edhe vetë ju. Zoti Aketa dini shumë mirë që listat nuk i hartoni ju, as kryesia juaj, as
edhe pavarësisht se keni statut, i harton kryetari partisë. Absolutisht. Se mund të ketë listat mbyllura, se ta të shpash, nëse më lejon, nëse më lejon një sekond, unë të përsëris deklaratat e mia i qëndroj edhe sot. Unë jam për sistemin majoritar i miksuar me Qytetarët shqiptarë ta dinë kë votojnë ta zgjedhin vetë. Nuk kam droje ta them unë këtë. Zonja Gjikondi, profesor Miro, tek deklaratat e ambasadores, dua një koment diplomatik nga ana juaj. Të asaj çfarë tha ambasadoria. Unë po ta them dhe politik, jo vetëm diplomatik. Po diplomatik në bazë. Diplomatik nuk kuptohet. Nuk kuptohet. Çfarë tha ambasadoria? Ajo s'ishte diplomatike fare, s'ishte diplomatike. Ajo ishte qartë. Pikërisht. Topin e ka diplomaci. Topin e ka PD-ja. Slatën nuk kuptohet. Topin e ka PD-ja. Ka edhe një regjist në pamje nëse kemi ambasadorin. Në historinë 30 vjeçare të demokracisë. Po. Le të themi shqiptare, kjo deklaratë e sotshme e ambasadores është nga më të fortat dhe nga më të drejtë për drejtat. Mua më kujtohet që deklaratat të kësaj natyre të drejtë për drejta ka bërë ambasadori Ryerson në fillim, kur ka ardhur, 92. Në mbështetjet plot Partisë Demokratike, po 92-shin, ishte një moment kthese. Dhe ai merrte pjesë, madje, edhe në mitingjet e Partisë Demokratike, elektorale. Pra, sepse të gjithë ambasadorët e tjerë, me cilët unë kam patur rastin edhe të bashkëpunoj, dhe të njoh, kemi pasur Mariza Linon, në kohën tonë përkohësisht, kemi pasur të ndjerin Lim Precht, edhe mjaft ambasador të tjerë, deri tek ambasadori i parafundit zoti Lu, i cili bëri një gjest presioni për miratimin e reformës në drejtësi, por deklarata e tij dhe nuk ishte kaq shumë e hapur, madje unë atëre kam përdorur një term ndaj tij duke thënë që nuk duhet ta kaloj vijën e kuqe, në kuptimin e diplomatit që është në një vend tjetër dhe ka një kufi. Po. Mënyra e veprimit dhe deklaratat. Por po sot, kjo sot, kjo sot profesor. Kjo sot është është e drejtë për drejtë që dëshmon e para që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe jo vetëm ata janë të vendosur që në Shqipëri të miratohet një reformë zgjedhore. Po. E cila në rast se Partia Demokratike do ta vazhdoj refuzimin, po, do të shkohet deri atje sa ta miratoj parlamenti aktual shqiptar me votat e Partisë Socialiste dhe të opozitës brenda parlamentare. Kjo, por, kjo gjutë rekon këtë gjë, pra kjo, do të jepet kjo, PD-s jep të një farë kohë nëse do refuzoj. Unë doa të di nëse opozita brenda parlamentare, po përdor këtë term, zonja Hajdari dhe të tjerët atje brenda që kanë shfaqur rezerva dhe kundërshti dhe që e kanë deklaruar se në qofë se nuk ndryshon sistemi, ne nuk e votojmë reformën, të shikojmë nesër, nesër është ditë e njëjtë. Ditë e njëjtë, po. Po, sigurisht do ketë deklarata në parlament nesër, me siguri, pra mbetet për të parë se si do sillen aktorët e tjerë. Po. Ndaj, nëse ecet, ose do të vazhdoj, për mendimin tim, do të vazhdojnë bisedimet, negociatat, edhe nesër, do të vazhdojnë, por jo në një tryezë institucionale, në ambasadë amerikane, apo diku tjetër, por do të ketë, për mendimin tim, negociata dhe takime kokë më kokë për sëri të diplomatëve të ambasadores amerikane, për sëri ndofta me zotin Basha apo me zonjën Kryemadhi, me qëllim që të rikthehen dhe njëherë çështjeve, mos gjejnë një modus vivendi, një mundësi për një marrëveshje. Nuk kanë mbaruar loja akoma, por orët janë të kufizuara. Presioni është i drejtë për drejtë, i jashtëzakonshëm.
Dhe ju po thoni, profesor, që nëse PD nuk tërhiqet ose nuk bën një hap para, mund të shkohet drejt në mënyrë unilaterale të votimit të reformës. Kreditet që i dha Partisë Socialiste dhe kryetarit të saj, ambasadori amerikane, është e pa precedent. Dhe kjo do të thotë që do të mund të ecet pikërisht në këtë pistë, që parlamenti të shkoj në gjendje që është pa konsensusin e opozitës jashtë parlamentare, të miratoj paketën e reformës zgjedhore. Kemi dhe një lajmë, për 10 minuta do dali lideri demokrat Lulzim Basha. Po. Okay. Këtu tha që, në zoti Oketa u tha që pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe përfaqësitë e tjera të ambasadë të trupit diplomatik u morën kaq fort me reformën drejtësi dhe nuk u morën më përpara. Me sa di unë, problemi i reformës të drejtësi, problemi i reformës zgjedhore u artikulua me njëherë pas zgjedhjeve të fundit, da. U përmend edhe në raportin e OSBE Odirit dhe u përmend edhe në raportin për çeljen e bisedimeve, u vu si kusht da. Që duhet rregulluar. Pra u identifikua si problem real në Shqipëri. Dhe u inicua tryeza që në fillim fare, opozita pati ato, si të thuash, mendimet e saj, kishte problemet e saj, njërë në fillim mori pjesë, vuri kushte politike, zvuri kushte politike, procesi shkurt po zvaritej. Tashi duhet bëjmë një sjarim, ne nuk kemi gubernë, si që thoshte Noli, gubernë e asnjë shteti, ne jemi vend i pavarur, por kemi pranuar që të futemi në Bashkimin Evropian. Me qënë se kemi pranuar të futemi në një familje më të madhe, atëhere disa nga lirit tona ne i kemi negociuar dhe u a kemi lënë në dorë, jo a kemi lënë dorë, po i trajtojmë, ose i negociojmë, ose i kryejmë me ata që i kemi quajtur partner dhe aleat, të cilët deri tashi nuk na ka zhgënjur. Se ne mund të themi gjithë ditën që Shqipëria ka këto probleme tjera tjera, po askush nuk mund të thotë që Shqipëria e sotme nuk është ajo e viteve 90. Shqipëria ka ndryshuar. Këtë e pranojmë të gjithë apo jo? Ekonomikisht, politik, nuk kemi më ata të vitit 90, nuk kemi atë ashtu. Por, disa thonë kemi ndryshuar për mbrapsht, disa thonë kemi ndryshuar për mirë etj. Kjo është histori tjetër. Me qënë se kemi pranuar që të jemi pjesë e këtyre organizmave, atëre duhet i pranojmë edhe miqë të tanë, në qofë se jemi të zgjuar, do t'i pranojmë si konsulent, dhe do t'u themi këto puni zgjidhim vetë. Por në qofë se ti ke një klasë politike, që ka akoma politikanë, që e kanë filluar karrierën në vitin 1990 dhe janë aktiv. E dini ku është sot Lech Balesa? Digje njëri ku është sot Lech Balesa? Ti e ke akoma sot ata që nisë në vitin 90, i ke akoma sot parlament. Ose akoma kërkojnë që të jenë pjese politikës. Bënte një studim, duket Fatos Sarifa, në mos gaboj, në Kongresin Amerikan, vetëm një 6-7 senator ishin aq të vjetër sa që kemi ne këtu gjysmën e politikanëve. Që është ky problem? Kongresin Amerikan, Senatet Amerikan ka dhe mbi 80 vjeçar që janë. Okej, në rregull. Që kanë nga 20 e 30 vjet. Okej, po them edhe atje, ky ishte ajo ishte për Kongresin Amerikan, jo për Senatin. Për Kongresin, në rregull. Senatet Amerikan i kanë mbi 80 vjeçar disa. Okej, Senati është tjetër histori. Në rregull. Tashi, çfarë do të ndodhë kjo? Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që ne pas kemi një lloj ngërçi edhe si popull, nuk prodhojmë dot elita të tjera politike. Ja çfarë ndodhi në Greqi, dhe Greqia kishte këtë problem. Nuk është problem, thotë jo, populli, të mbien keq. Një minutë. Po sistemi kam që pengon hyrjen e partive të reja pa pagë. Pra ta mbaroj një minutë. Ne në Greqi kishim dy forca politike, Mitsotakis me Papandreun apo jo. Këto dy familje e çuan. Befas Greqia prodhoi këtë djalin e tij. E prodhoi një forcë të tillë politike të re që i hapi ato të dyja. Ne nuk prodhojmë dot një forcë të tillë politike të re që t'i hap këto të dyja. Po zonja Gjikondi thotë nuk më lë sistemi. Jo, patjetër që se lë sistemi. Po sistemi ose ka më të mirë sistemin Greqia që e lë? Sistemi po të, ja. Po flas jo vetëm për listat e jo vetëm listat e deputetëve. Ndoshta kemi un po, ja po pragun elektoral që zoti Milo duhet ta di. Nuk po kemi sistemi është funksion siç e bëri siç e bëri Beppe Grillo në Itali, siç e bëri. Po ata kanë kapur gjithçka. Jo, jo, s'është. Po vjen shumë keq atë. Nuk është e vërtetë. Jo, nuk kanë vetëm sistemi. Po, po. Jo, frym, nuk po për zgjedhjet. Zgjedhjet nuk kam. Nuk po them zgjedhjet është një ditë në 4 vjet. Nuk po them për zgjedhjet, po them për politikën, për të për ndryshimet politike. Elita ndryshon me zgjedhje, Elir, nuk ndryshon. Të krijohet një forcë politike, e tillë të krijohet një frymë e tillë politike që ti ka patur tentativa, po gjithë kanë thënë me këtë sistem është e pamundur. Ky është kjo çështja. Një parti politike e lëm sistemin. Një parti e re politike. Në një gardh pa barabartë.
nuk mund të konkuroj dy partitë e mëdha që kanë me miliona e miliarda lek. Si do konkuroj? Një parti e re politike nuk mund të dalë në për televizione se nuk i jep. Nuk bën dot propagandë. Ato kanë nga një orë, nga dy orë, nga tre orë. Ai ka 1 minutë e 56 sekonda të thotë. Unë ideja ime ishte kjo. Jo, ideja ime ishte kjo me këtë. Ideja ime ishte kjo. Para ne jemi një vend i vogël, 2.800.000 jemi, ja 3 milion sa jemi, dhe ndoshta edhe ky është një problem që nuk prodhojmë dot, si të thuash, alternativa politike ose forca të re politike. Por ç'është ky vend që nuk nxjerr një forcë të re politike, një frymë të re të prodhoj, të thash siç e kanë nxjerrë të gjitha ato vende të cilat kanë pasur këtë ngërçë politike me forca politike të vjetruara. Ndoshta unë e kam gabim, nuk e di. Po, kishe diçka, zonja Gjikon, ndërkohë jemi duke pritur pra deklaratën e zonjës Basha, e cila me shumë do jetë me shumë interes për të kuptuar se cila do jetë përgjigja e liderit të opozitës ndaj deklaratës së fortë dhe të paprecedent, siç tha profesor Milo të ambasadores amerikane. Po, Brizi? Jo, unë shpresoj shumë që zoti Basha në këtë moment mos jetë agresiv, të ketë reflektuar, dalja e tij ka që më i hershme nuk më bën optimiste, mbyllës e po del biles, po, nuk më bën optimiste, kam përshtypjen që... Nuk ka dal, po, akoma, po. Kam përshtypjen, reagimi të vijë do jetë emocional, sepse mu mendoj që duhet ta përtypte një gjithë deklaratë të zonjës ambasadorët Amerikës. Mu am ka ngjerë mendje vetëm për dy fjalë saj. E vështirë fjala... për të përtypur profesori e shpjegoi më një herë me dy tre fraza. Çdo gjë, ai Basha deri tani ka funksionuar me dashje, s'ka bërë pa dashje. Mu vjen shumë keq, e ripërsërisë atë që thash fillim, që këta po grinden për gjëra të vogla, mekanizma zgjedhor dhe nuk po merr me gjë më të madhe. Atë që gjeneron këtë mosbesim dhe këtë situatë Shqipëri që është sistemi zgjedhor. Domthon, të mendosh që kanë futur në ngërç Shqipërinë vetëm për mekanizmat zbatus të këtij sistemi, për mua është skandaloze. Po të donte Lulzim Basha, bënte një lojë të madhe, nuk hynte në lojën e Ramës. Ka hyrë në lojën e Ramës, patjetër që do haj autogol. Okay, të lutem, atëherë shkojmë publicitet pa humbur kohë dhe më njëherë sepse pritet nga çastin në çast të dalë zoti Basha dhe më njëherë ne do ta ndjekim drejt për së drejti. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë, siç e thash, jemi në pritje të një deklarate të zotit Basha, nëse shkojmë njëherë në selinë e PD-s ku po bëhen gati dhe kolegët gazetar, siç e thash, ka një interes të zakonshëm për të kuptuar reagimin e zotit Basha sepse deklarata e ambasadorës ishte mjaft e fortë. Megjithëse jemi ende në pritje, do doja me zotin Oketa një koment, çfarë mund të thotë lideri demokrat ose lideri i partisë suaj, zoti Oketa? Tani, ju lutem, vetëm mund ta mësoj, le të kemi durimin ta presim, siç e shikoni, unë nuk mbaj celular, sa herë shkoj në premision. Jo, mirë bën. Kam që nga dita që kam hyrë në politikë, pa dashur, ju jeni në pozita tjera, unë nuk mbaj asnjëherë celular, pikërisht. Edhe ne jemi detyruar, zoti Oketa, të jo, ju, informacion. Jo, ju e keni pjesë të punës, unë flas për veten time, që kështu nuk mund ta mësoj se çfarë. Dy opsione ka Basha, nuk ka tre. Do ta dëgjojmë. Dy opsione në deklaratën e tij. Po. Një opsion është që por... të ketë një frym kritike ndaj deklaratës, justifikuese. Dhe opsioni dytë është të jap mesazhin që sonte që Partia Demokratike do të reflektojë, do ta shikojë. S'ka opsion të tretë. Mendoj unë. Megjithatë, domethënë, do të kthehem pak aty ku e lash në pjesën që ndërprem të emisionit. Jo, me sa kuptova sensi juaj ishte ky presion është shumë i madh, po thoni. Sigurisht. Nuk jeni dakord me këtë presion demokratik. Deklaratë drejt për drejt. Tani thashë një herë që ne këtu na mbetet vetëm ta anoncojmë. Fakti që të dyja palët, sepse përfaqësuesit që kanë shkuar aty sigurisht kanë shkuar edhe në emër të kryetarëve të partive, nuk ka shkuar në emër personal. Mandatuar. Në komunikim të drejtë për drejtë. Në komunikim ajo drejtu kryetarëve të partive, kështu është krejt normale. Janë ulur për 2 ditë nga nëntor. Normal që përdorin një gjuhë të drejtë për drejtë. Tani, se çfarë nuk është dakordsuar, se cilat kanë qenë pikat
do t'i dëgjojmë dhe një pyetje të drejtë për drejtë. Ju i tremeni skenarin që tha profesor Milo sepse për fat keq PD-ja kësaj radhe është jashtë loje, nuk ka vota Shiba. Në parlament. Ju i tremeni që majoranca ta votojë me opozitën në parlament. As në lokale, as në vendore. Do të jem shumë i drejtë për drejtë dhe shumë i sinqert në po. Gjithë analizën time dhe në fjalët që do të them. Unë besoj që nesër, apo nesër mëngjes, po të dini dhe të pyesni shqiptarët, ore, për çfarë pikash janë zirë palët, për çfarë deklaroi ambasadorja, çfarë propozimi konkret kanë ofruar palët, askush nuk e di. Nëse do të pyesësh pse kjo reformë është kaq e rëndësishme për ju, nuk do të dinë të japin përgjigje. Dhe ne që jemi pjesë politikës që merrem me këtë ditë dhe prapë jo të gjitha çfarë diskutuar, gjitha alternativat. Kemi informacionin. Informacionin e durë, nevojshëm dhe shpesh edhe amundsojmë. Nganjëherë informacionin duhet ta pranojmë me marrim dhe nga media. Po. Sepse ju jeni më 24 orë online si thua në këtë proces. Ajo që dua të them është kjo që u mundova shpare preka pak më parë kur thash që mos ti unë nuk i perceptoj më ndërkombëtarët si të si pagabushëm. Si të pagabushëm. Gjatë këtij evolimi, besoj edhe shqiptarët vetë, si ne që merrem me politikë dhe qytetari më e thjeshtë, kemi arritë të kuptojmë që edhe demokracia vetë, si sistem, ka dhe ajo defektet e veta. Do më thënë që ofse vëndet përëndimore në ndjetë, ne ishim këshu si vëndet ideale, shqiptarët me miliona lanë Shqipërinë. Demokracitë kulluar nuk ka. Demokracitë kulluar nuk ka. Po ka aplikime të... Që kështu... Problemi është që ne t'i afrohemi qik hap pas hapi. Kjo është çështje se nuk është se Shqipëria do bëhet Zvicër brenda 3 vite. Ne duhet të pranojmë dhe duhet të kemi kurajin dhe ta themi se besoj se kështu ndihmojmë dhe miqtë dhe partnerët tanë që ata të korrigjojnë edhe qëndrimet edhe deklarimet. Nuk e referohem kësaj deklarate, po flasim në përgjithësi. E thash pak më parë që kanë dhe ato faturën e vetë të gjithë tyre proceseve që ka ndodhur në Shqipëri gjatë tyre 30 vjetëve, absolutisht në pjesën më të madhe bashkohen me zotin Zeiri për mirë, sigurisht Shqipëria është krejt ndryshe nga ajo e 30 vjetëve më parë, por mos të mendojmë tani se kjo deklarat direkt do të përkthehet në më shumë vota për zotin Rama dhe më pak vota për zotin Basha në elektorat. Maleta ta zhvilloj. Në fund ditës, mas një jave, kjo deklarat do të harrohet, do dalë diçka tjetër. Qytetarët shqiptar nesër do duan din kanë punë apo s'kan punë. Qytetarët e Durrësit, Shijakut, Tiranës, Lezhës, janë prej unë atërmetet, e kanë mëndjen kërësisht të problemet e tyre të banimit të ekonomisë. Bizneset që janë prekur nga COVID. Leta ndjekim zotin Basha dhe më pas me njëherë sërish me ju. Të lutem. Është bërë progres drejt dakordësisë për administrimin zgjedhor. Ka mbetur një çështje pa zgjidhur. Dua t'i siguroj shqiptarët se opozita e bashkuar do të bëjë gjithçka për votën e lirë dhe të ndershme. Ju faleminderit. Topi zoti Basha është në fushën tuaj, edhe ardhmja e Shqipërisë. Po. Do të jap qasje, do skiçet bëme. Po, një, meqense ju të dy më pas dy politikanët. Pra jush këtu më lejohet. Kjo deklarata më e shkurtër e bën ndonjëherë nga i politikan zoti. Lejohet sot çka dita e çuditërave. Të drejtën vetes që të thellojmë pak për sa i takon ligjërimin sepse jam specialist i komunikimit, kam mbaruar gjuhë letërsi dhe kjo është fusha ime. Aq sa foli, pra po të lexosh. Po. Tekstin, ai është një tekst. Aq sa foli zoti Basha, nuk tha asgjë. Pra, deklarata e ti nuk adresoj asë një problematik nga ato që adresoj parafolësja, zonja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Përsëriti progresin që është bërë dhe tha një frazë të përgjithshme, kryesisht të përgjithshme, e cila nuk zgjith asë një gjë nga ngërçi që është krijuar. Kur e përfundoj që do të bëjmë gjithë shka të mirë për Për vëndin, për shqiptarët. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që aktualisht, si pas meje, zoti Basha është i pafuqishëm për të marrë një vendim sot. Ndoshta ka kohë të reflektoj, të bisedoj edhe me partnerët e tjerë. Ai vetëm një gjë, u tregua shumë i kujdesshëm dhe po ta vini re,
ishte një kujdes i një lloji kështu pak edhe pre aty djalit të prekur, pavarësisht sa i qeshi, nuk e përmendi fare paraforsen. Pra doli aty dhe nuk ju referua as pak frazën e saj e përmendi. Jo, është bërë progres. Jo, po nuk përmendi as pak bashkëbiseduos ose mbikëqyrsen aty bashkëbisedimit, sepse ajo që foli ishte ambasadore e Shteteve të Bashkuara. Ajo vetëm që nuk ju referua fare asaj, nuk e përmendi fare atë, po me një pusqeshje donte ta vazhdonte ligjërimin e asaj, fjalin e saj, të duke sikur ajo se kishte mbaruar dhe e mbaroi ky fjalimin që për të mbuluar, si të thuash, krizën në të cilën ata, në cilën ai vet është futur. Se kur thotë që për administrimin zgjedhor, dakord që është bërë progres i madh, edhe për administrimin prapë janë disa çështje. Kam vetëm një çështje. Po është për të garantuar vonë. Çështja ka mbetur një çështje që ju s'ma dini hallin tim, do të thoshte, se dini hallin tim mua ju. Brizeda? Në qofse ambasadore e thiri drejt për drejt. I foli me emër, me mbiemër, e thiri drejt për drejt, papa. Ishte shumë e qartë dhe goditi drejt për drejt. U mendoj që nuk ishte një tip reagim nga zoti Basha. Gjithsesi nga ligjërimi i tij, ndoshta ju nuk prisnit që Basha të drejtoi ambasadores, jo ambasadores, absolutisht. Bilesu nga ligjërimi i tij. Nuk kemi ende në atë. Unë ndoshta nga zoti Juzeiri nga ligjërimi i tij pash një tërheqje. Dhe i pash i dritë pozitive për të toleruar këtë gjë apo pra u kriju mundësia se ka një dritare sërish hapur për dialog. Unë pyetja ishte agresiv në fakt për vërtetës. Ju pa një tërheqje këtu. Po, pash tërheqje. Pash një tërheqje dhe pash një reflektim të tip të jepte ambasadores një ide që unë po reflektoj dhe është vetëm një pikë. Edhe ajo që përjashtoi dhe thash vetëm një pikë, donë të çojë muhabetin shumë të vogël. Prap tek mekanizmat dhe prap tek ajo që unë them gjithmonë. Këta e zmajdhojnë gjërat e vogla, i bëjnë bllokuese që të shmangin gjë më të madhe, ndryshimin e sistemit. Profesor Milo, si e lexon si politikan i vjetër kësaj radhe, se Basha si politikan foli, jo si diplomat? Foli shkurt, po, se nuk ishte shumë argumente dhe foli shkurt që t'i lejoj vehtes dhe t'i krijoj hapësira për të menduar, për të reflektuar deri nesër në mëngjes. Dhe foli shkurt, duke përdorur vetëm një çështje të administrimit të zgjedhjeve, për dhënë një mesazh që të gjithë gjërat e tjera po i përjashtojmë, po këtu duam të arrijmë një marrëveshje. Zoti Okedaj, qëllimisht u lash në fund se tani ja, shiko, u shua ajo se si do reagonte. Sigurisht, domethënë unë nuk dua të tingëlloj i anshëm në analizën time, por sigurisht unë përpiqem kur bëj një analizë ta vendos veten në pozitat e qoftë zotit Basha, qoftë. Jo, dhe tjene një anshëm, s'ka gjë se ju përfaqësoni parti politike. Tani, për asnjë moment ne nuk duhet harrojmë që opozita ka shkuar në negociata, në bisedime me një palë cilën e ka deklaruar ilegjitime, një palë e cila e ka detyruar të braktisë kuvendin, një palë e cila dihet nga i gjithë opinioni publik që i ka dhënë pushtet politik dhe ekonomik krimit organizuar, një palë e cila nuk ka punuar asnjë ditë vetme për të krijuar një klim besimi, një klim qetësie, që palët në kushte normale, tulen, të bisedojnë, të ndërtojnë avash-avash një raport besimi për aq sa mund ndërtohet, që shiko, është bërë që është bërë, në zgjedhjet e ardhshme do të kemi një ndeshje të ndershme. Ti ulesh përballë me një majorancë e cila aktin e fundit nuk është thjesht se shembi një godin, por i vuri eskavatorin gjithë një procesi që gjykimin tim s'pari ka të bëjë me reformën e drejtësi. Shembja e teatrit kombëtar, mos reagimi në asnjë moment nga prokuroria shqiptare, mos vendosja e një shiriti të vetëm që të paktën për sa kohë ka një procesi presidenti i Republikës Shqipërisë, qoftë kush qoftë, i pëlqen Cavës, i pëlqen disa tjerëve, ka hapur një proces gjykatën kushtetuese. Do mjaftonte një prokurori vetëm për të shkuar tek teatri kombëtar për të vënë shiritin. Nuk shkohet sepse prishja e teatrit kombëtar është mirëfilli një gest politik, një mesazh qoftë për opozitën, qoftë për qytetarët shqiptar që ata që duan të rrinë këtu, le të rrinë, por sundimtari janë mund. Ata tjerë që nuk e pëlqejnë këtë lloj sundimi, dyert janë hapur, mund të largohen në Gjermani,
në Amerikë, në Kanada. Zotë Oketa, se e dëgjoj shpesh këtë deklaratë. Tani, kjeni në konsiderat një fakt të tillë dhe... Nuk përbën rrezik Rama për faktorin ndërkombëtar? Nuk e din ata që ky është... Dhe uluni këtë pyetje bëjeni... Jo, sigurisht, po bëjmë një shenjë pyetje... Tani, kjeni parasysh një situatë të tillë që ti do t'ulesh dhe do të negociosh me një person të tillë, i cili deri më sot ka dëshmuar në të gjitha veprimet e tij që ai ashtu siç u përgatit në zgjedhjet e 2017-s. Përgatiti të gjithë terrenin, e mbushi Shqipërinë para zgjedhjeve me hashash, i mbushi mirë financat në mënyrë të paligjshme të subjektit të tij politik dhe pastaj tha tali vetëm zgjedhje se e kishte përgatitur terrenin, gjë që nuk ngeli thjesht vetëm si akuzë najëre opozitës, por u vërtetua me përgjimet që u bën publike. Dhe që sot e kësaj dite, kjo drejtësia e re dhe e pavarur që u krijua, nuk ka bërë asnjë hap. Të mos harrojmë dhe mos bëjmë sikur është një gjë që ka ndodhur para 10 vjetësh, është një gjë që ka ndodhur para një jave. Presidenti i Republikës bëri publik një mesazh ku edhe ai me gjuhë jo diplomatike tregoj që në mënyrë të jetë jo profesionale, jo diplomatike, ndërkombëtarët ndërhynin në një proces që ka të bëjë me reformën në drejtësi dhe ku pranonin haptazi që Zoti Rama, kryeministri i Shqipërisë, ka ndikim të bllokojë këtë kandidaturë dhe të lirojë këtë kandidaturën tjetër. Tani, nëse duam të jemi korrekt dhe të sinqertë, mos e kërkojmë gjithçka tek opozita. Opozita këto mjete ka të denoncojë. Nuk ne po kërkojmë deklaratën e ambasadores, ajo tha tani opozita e ka në dorë, nuk është se po e kërkojmë ne. Unë nuk dua të kalojmë përsëritje tani, ndërkombëtarët duan një letër që të firmoset. Dhe tani nëse duam të jemi sinqertë, thashë, nuk varet fati i shqiptarve... Te kjo reformë në letët pak. Mirë, para se të shkojmë edhe njerë në publicitet, profesor Miro, duat të sjaroj edhe njerë këtë qështje në deklaratë, se shumë interesantë, është bërë progres drejt dakorsis për administrimin zgjedhor, kam bedo një qështje pas zgjedhur. Pra, qështja i lidhet me administrimin zgjedhor. Me sa kuptoj. Jo, është një administrimi. Jo, nuk e veçon, bërë progres në administrimin zgjedhor. Është bërë progres drejt. Ka mbetur një çështje, ajo çështja të së di. Nëse do na thot dy çështje. Kjo, me sa e kuptoj unë, prandaj do doja një interpretim. Si edhe një herë, është bërë progres drejt dakordsisë për administrimin zgjedhor. Ka mbetur një çështje pas zgjidhur. Dua të sigurohesh shqiptarë se opozita bashkuar do të bëjë gjithçka për votën e lirë dhe të ndershme. Kjo çështje lidhet me administrimin apo mund të jetë çështje për te administrimin? Po jo, nëse ai është bërë progres në drejt dakordsisë. Drejt dakordsisë për në administrimin zgjedhor, domethënë dhe ka mbetur vetëm një çështje, pra janë lidhësia dhe tregon që është një çështje tjetër. Jo, nuk ka dhe. A? Nuk ka dhe. Ka pas pikës, prandaj thash një. Atëherë nëse s'ka dhe, se unë kështu e kuptova. Jo, nuk ka dhe. Është një çështje rreth administrimit zgjedhor. Ka bërë progres drejt dakordsisë për administrimin zgjedhor, pik, ka mbetur një çështje pas zgjidhur, pik. Kjo është deklaratë zyrtare. Pra, rotullohemi për administrimin zgjedhor, që do të thotë, rotullohemi tek çështja e depolitizimit të... Komisionerve. Okej, okay. Publicitet dhe rikthehemi. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë me zonjën Gjikondit. Si e shikon këtej etudje tani? Dhe a besoni, meqense jemi nuk pa mundësi ta prekim Kosovën sot sepse jemi ende në hallet tona, po. Jo, deklarata e ambasadores i përmbysi të gjitha. I përmbysi, po duat të themi sepse kjo që tha profesor Milo është një skenar që është i mundshëm, sepse Partia Demokratike fatkeqësisht nuk është imponuese në raport me majorancë për votat. Ka kohë që madje majoranca ka kohë që nuk është. E ka kthyer atë parlament ka 100 vota e lartë, kështu që çdo lloj majorancë ajo e arrin. Pra mund të shkojmë drejt një skenari që të kemi një reformë në mënyrë të njashme. Atë e parlamentoi pardije zoti Gjiknuri, mbasi doli nga takimi i rezidencës së ambasadorit Kim, tha tekstualisht që pavarësisht çdo gjëje, ne i kemi votat në parlament për ta aprovuar këtë reformë. Do të thonë, unë vazhdoj të këmbgul këtë sistemi, por edhe me këtë situatë që është bërë tani,
për të mos u kaluar në një konflikt edhe një më fal që po them këtë në një degenerim të situatës politike të Shqipërisë, sepse është e keqe për gjithë ne. Shpresoj që zoti Basha të paktën të hyjë në seancën e fundit të lojës. Pasi ai gjithmonë ka gjithë të kohë që del nga loja, doli nga parlamenti, doli nga zgjedhjet e pushtetit vendor, ka dalë nga institucionet, nga KQZ-ja, nga gjithë institucionet, ai është tërhequr, ka tërhequr përfaqësuesit e tij. Po ai nuk mund të luaj nga jashtë godinës. Unë mendoj që ai do reflektoj, aq më tepër që mund të bëj trimin dhe mund të bëj kapriços brenda Shqipërisë, po me Amerikën dhe me faktorin ndërkombëtar, edhe për mbijetesë personale si politikan, ai nuk mund të jap vetes tij një minus kaq të madh dhe të rri deri në fund kryenesh dhe mos pranoj të bashkëpunoj. Shpresoj që ai nesër do bëj pjesë e kësaj farse, unë vazhdojtem që është një farsë. Është një makiazh, por edhe pse ambasadorja tha që është rënë dakord dhe është diskutuar edhe për te rekomandimeve. Mund të jetë ende aty është hapësira për ta. Unë kam patur një komunikim me Rudina Ajdarin, po ende nuk po kuptojmë nëse është diskutuar edhe çështja e sistemit apo jo. Jo, unë një nga kolegët e mi që kemi marr pjesë për të aplikuar një referendum për ndryshimin e sistemit zgjedhor, është zoti Kristaj Qkuma, që është pjesë është ekspert i komisionit dhe i Këshillit Politik. Jo, po i referohem pjesës së sotme, ha, që dhe vetë 18 orë është ambasada. Ka dakord të gjitha palët politike, prandaj them që kanë zmadhuar problemet e vogla, jo depolitizim, jo kjo ajo, dhe kanë shmangur të madhin. Dhe kanë lënë që ndryshimi i sistemit të jetë në një fazë të dytë. Mbas datës 8 qershor dhe mbas vlerësimit të negociatave. Dhe për mua kjo është një paradoks, jo vetëm si juriste, por s'ka sens të rregullosh gjërat e vogla, pastaj do rregullosh gjërat e madhe dhe gjë e madhe që ti përmbys gjërat e vogla, sepse çdo gjë ka lidhje logjike. Ndryshimi i sistemit kërkon të ndryshojnë kushtetutë. Shikoj. Zoti Izairi, te ky skenar që përmend zoti Milo. Ky skenar ka një precedent, ka një paraprijes. Qofse ju kujtohet, presidenti Ilir Meta ndryshoi datën e zgjedhjeve për të shpëtuar Shqipërinë nga djegja, siç tha ai atëherë, dhe caktoi një datë tjetër. Ka qenë Matthew Palmer që dha një intervistë dhe në atë kohë zgjedhjet lokale i vendosi Amerika, se mund të ishte tërhequr edhe qeveria. Po. Amerika nguli këmbë, jo, do mbahet në atë datë që është caktuar, në asnjë datë tjetër. Ishte si ndëshkim për klasën politike. Është hera e dytë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes të dërguarve të tyre, përfaqësuesve të tyre, hera e dytë që si do thuash, ata janë të thirrur në kauzë, kemi thirrur ne në kauzë që të marrin ata si do thuash, të mbështesin njërin palë ose të japin mbështetje njërës palë ose palës tjetër. Nuk do na i bën zgjedhjet ata, nuk do miratojnë zgjedhjen ata. Pa i Bolt thotë siç ata, un falenderoj qeverinë dhe mbështes qeverinë. Çfarë do të bëj Partia Demokratike? Do thotë që kjo qeveri, dakord, jam dakord me ato që thotë Gazi, megjithse personalisht po të isha në Partinë Demokratike ose po të kisha mundësi që të ndikoj atje, gjë e parë që do të bëj do të ndryshoj retorikën. Ajo retorik nuk më sjell gjë. Do të fokusohesha në një retorik tjetër. Për të afruar edhe njerëz të tjerë që nuk janë të interesuar të dëgjojnë prokuror nga mëngjesi deri në darkë, ky bodhi, ky vrau, ky preu etj etj. Po një retorik tjetër. Po. Po kjo është histori. Tjetër çështje, po. Në qoftë se do të jetë kështu, atëherë Partia Demokratike shkon drejt asgjësimit, se ti nuk merr pjesë në garë, nuk merr pjesë, jo më vjet, jo më rreth ky, dal nuk dal në lagje se më rreth ai çuni. Nuk luaj ke fusha se ma marrin topin. Nuk futem në lojë, atëherë çfarë force politike je ti kur ti s'ke forcë të tillë që të luash në të fushë me mbikëqyrsa ndërkombëtar? Ok, zoti Oketa, mendoni që mund tjetë edhe ky skenar, apo në fund do ketë një marveshje? Që ky skenari që po thoni ju që kodi zgjedhor do votohet në parlament është i sigurt. Jo, kjo dihet po them tani, me marveshje apo jo. Do votohet me këtë marveshje apo me këtë marveshje, kjo është kjo mbetet për të parë. Po. Tani, nëse do të bëjmë një analizë referuar dhe votimeve në gjykimin tim, moniste të zgjedhjeve të 30 qershorit shkuar, është shumë herë më në kuptimin juridik të fjalës, më normale që të ndodhi kjo, që okej, pranon, s'pranon opozita, kuvendi, ai kuvendi që unë thash pak më parë që në një farë mënyre dhe vetëse dhe bashkuar dhe bashkimi Evropian e pranojnë që është i legjitim, po? Fakti që nuk i bëjnë negociatat aty, të mblidhet, me numrat që ka, të votoj ndryshimin e sistemit, të votoj këtë marveshje apo ndonjë marveshje tjetër. Juridikisht kjo qëndron. Ndërsa në zgjedhjet e 30 qershorit,
Ajo deklarata e zotit Palmer ka dhe një fjali tjetër mbrapa që thot të pritet vendimi i gjykatës kushtetuese. Gjykatën kushtetuese që spaku mos gaboj deklarata e fundit e përfaqësuese të Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara ka qenë gushtin e kaluar kur i kanë premtuar shqiptarëve në gusht të 2019-s që gjykata kushtetuese do të ngrihet. Po vjen gushti 2020-s, akoma nuk kemi gjykatë kushtetuese. Kush e ka penguar ndërtimin e saj? Ilir Meta e ka penguar. Ai e futin në gërç ndërtimin e gjykatës kushtetuese. Ai u kthye, jo. Ju hapët disa argumente, tu hapët teatrit, hapët presidentin me ato gjëra që themi. Jo, unë nuk e kuptoj se si mund ta pengoj presidenti i Republikës. Ne kemi aktualisht një republik kokë e këmbë kryeministrore. Okay. Do të thonë, nëse doni ta zgjasim të diskutojmë këtë debat. Gjithë klasa politike është shkaktare kësaj situate. Ndryshimet kushtetuese 2008. Po, normal. Mund të ishte kanë prodhuar një republik kryeministrore. Absolutisht. Dhe nuk e di, mos gaboj televizioni juaj ka bërë një sondazh i pyetë qytetarët për ministrat. Nuk i njeh njëri. Dhe nuk i njeh njëri. Është qartë vërtet. Nuk është gjë e këndshme. Por, normalisht nuk kam se t'i njohen, sepse ne kemi një kryeminister i cili është dhe 14 herë ministër. Kjo, dakord, jemi me këtë zoti, oke, dakord. Po mirë, një pyetje, me që zoti Meta, presidenti, mu pëlqen të quaj presidenti i Republikës, ai është institucion, më na përfaqëson, siç më përfaqëson dhe kryeministri, më du se du, kur shkon atje që ka flamurin shqiptar në BE, apo në Shtetet e Bashkuara, është dhe kryeministri imaj, edhe pse s'më pëlqen. Unë e bëj këtë dallim. Një pyetje, po këtë kontrolin e lartë shtetit, i kanë shku tre propozime. Kush e pengon? Si kush e pengon? Kush e pengon? Sepse se cili do të ketë ndikimin? Pse nuk e zgjedh? Presidenti nuk dërgon propozime me shokët edhe me kapriqët e tij. Jo. Presidenti më fal, jo ky vend. Tani vetëm zoti Rama që ka këtë vend qesharak, zgjedhja e prokurorit përgjithshëm për kohën. Këtë vend qesharak po e bën 3 vjet. Më fal. Vendosim bisedën. Këtë vend qesharak i dashur Oketa, kemi reformën opozita që ka hequr dorë nga të gjitha. Shkon ndeshuni atje në institucione. Në rrugë nuk do fitoni gjë, për mendimin tim. Jo, më jo, absolutisht nesër po të ketë zgjedhje opozita, të siguroj unë që do të hyjë zgjedhje. Me këtë kohë. Kjo është garancia, edhe me kod edhe pa kod. Dhe me një kohë të ri pa ju, zgjedhjet do jenë garantuara që do hynin. Sepse e di çfarë ndodh dhe demokracia është luftë e përditshme. Ti lini kaq shumë terren Ramos është një humbje jo vetëm për ju, por për gjithë demokracinë. Prandaj kritika është ndaj partisë. Opozita dogji mandatet pikërisht për ta çuar vendin zgjedhjet parakoshme. Tani harrojeni këtë, mos i hidhni këtë teori kot që s'ka për ty opozita në zgjedhje. Si do ju ka opozita në zgjedhje? Zoti Milo? Si e parashikoni në prognozë të shkurtër zhvillimin? Unë mendoj, tashi, mund mos kem dhe të drejtë, se supozime po bëjmë, që me siguri që nesër opozitës do t'i ofrohet një kulaq, sa do i vogël. Pra do preket prap kjo marrëveshje që është arritur? Për ta joshur për të futur në proces. Se nuk mund të t'ja presin të gjitha drutë shkurt, mendoj unë, diçka do t'i jepet opozitës nga ato çfarë ka kërkuar. Mund të mos i jepen të gjitha, ose mund të mos i jepen gjysmët, por diçka do t'i jepet me qëllim që e para opozita t'i bashkohet procesit në fund, me dhimbje, por në të njëjtën kohë edhe të inkurajohet dhe t'i shpëtohet fytyra opozitës para elektoratit vetë dhe para opinionit. Ta. Se kështu funksionon politika. Se nuk është ajo teoria e lojës në diplomaci. Është do më thënë që dikush i merë të gjitha, dikush nuk merë asgjë. Përpiqet në diplomaci është 50-50, win-win, që i thonë në anglisht. To. Të fitojnë të dy palët. Por pikërisht, më falë, goditja, unë mendoj të shi futem në teren diplomatik, goditja është edhe instrument për të mobilizuar palën tjetër,
që të reflektoj dhe të rikthehet në tryezën e negociatave me një qasje tjetër, sepse në qofse e vutre ambasadoria amerikane tha që edhe opozitës i kemi lën mundësin që të diskutojnë çështje të tjera jashtë paketës së kërkuar nga OSB Odiri. Pra, shtegu është lëni hapur. Dhe në qovë se opozita nesër afrohet në proces që unë besoj se do ta bëj, po, nga takimi i Bashës, nga deklarata e Bashës, atëre për të shpëtuar fytyrën e Bashës dhe të opozitës, nga ato kërkesa që ka bërë opozita, do t'i ofrohet diçka. Me qëllim që të dalë, si që thash, për të mos e përsëritur, edhe njërë tjetër, para opinionit dhe para zgjedhësve të vetë, të dalë me një kompromis sa do të lehtë nga gjithë kjo histori. Unë kështu e mendoj se do funksionoj. Ky është skenari më i mundshëm. Ky është skenari më i mundshëm. Skenari i rezervës, ai që e thashë në fillim. Po. Që shkohet në parlament, votat janë aty. Votat janë aty, votohet amendamentet, se kështu do quhen. Amendamentet e kodit zgjedhor. Dhe ecim përpara. Okej. Okay. Për ta mbyllur, zonjë Gjikoni, ju betejën do ta vazhdoni për sistemin, besoj. Patjetër do vazhdojmë për sistemin dhe vetëm për ndryshimin e sistemit zgjedhor, por ne do vazhdojmë edhe për referendumet, sepse edhe Shqipëri ka edhe referendumet janë të pabëshme. Prej vitit 2003, që është akti fundit ligjor, nuk bëhen më referendume. Unë vazhdoj të këmbgul për një reflektim nga kjo klasë politike, unë nuk pres, por kam përshtypjen që edhe me këtë stres dhe me këtë krizë që i japin shqiptarëve, qoftë edhe psikologjike, të shikosh ambasadore amerikane dhe të Bashkimit Evropian të zbresin në betejë, dërgusit e Bashës nuk i shkojnë fare, nuk e begenisin as të shkojnë, ëh? Në ajo që zvati Bilyk Bashi me Petri Vasilin dhe linin të priste, sepse këto kuptohen, tregojnë se sa e rëndë është situata. Unë mendoj që kjo klasë politike në tërësi, në rast se vazhdon me këtë shkëputje nga shqiptarët, patjetër do të ndëshkohet minimalisht me bojkotim, minimalisht. Dhe bojkotimi që u bë Edi Ramës në zgjedhjet lokale do jetë lule para bojkotimit që e bë gjithë klasës politike, okay, e cila i ka konsumuar shqiptarët edhe nga shpresa dhe nga nerva dhe nga besimi. Unë qofsha i gabuar, po dua të bëj këtë orakullin e keq. Partia Demokratike nuk ka për ta firmosur këtë marrëveshje dhe do të triumfoj brenda Partisë Demokratike fryma radikale dhe do t'ju kthehet protestave. Ky është opsioni. Zoti Oketa? Jo, unë besoj se ka vend akoma për të diskutuar edhe atë pikën e vetme që u deklarua. Pastaj se do të mbetet propozimi njërit krah apo i krahu tjetër apo të dy palët do të gjendë një formulë që të dakordsohen edhe për këtë pikë të vetme që ka mbetur. Besoj se nuk është hera e parë që është fatkeqësi faktikisht që kemi zgjatje, lodhje të proceseve të tilla. Besoj zoti Miloj u kujtohen ato netat e gjata për zgjedhjet 2007-s, kur ishte zoti Rama që na mante deri në orën 3:00 certifikatat. Për certifikatat. Por atëherë ka qenë një ambasador tjetër amerikan në Shqipëri dhe si duket nuk e ka lënë të plotësuar mirë atë dosjen pasuesve të vet. Përsërisht edhe një herë me keqardhje është një sigurisht një situatë që na vet gjithëve në siklet. Si ne që merremi politikë, po edhe qytetarët e thjeshtë, ata që kanë kontakte me thujet, ne kemi edhe miq ndërkombëtar që se dhe smerën me politikë, por kanë ardhur, kanë vizituar Shqipërinë, i ka pëlqyer, ndjekin zhvillimet. Shpeshherë na vjen edhe në pozitë me analizat apo me artikujt që lexojnë. Por nuk e them thjesht kështu nga një frym optimizmi boshe, por besoj se si gjithmonë se kontë fundit do të arrihet dakordësia dhe do të kemi një marrëveshje duke theksuar që produktin e kësaj marrëveshje ne do ta marrim vesh, pavarësisht se ne mund ta parashikojmë çfarë rezultati do t'japi mbasi të kryet procesi zgjedhor. Profesor Milo, shumë shkurt, një minutë. I cili proces zgjedhor, më falësh, që prap do të pasohet me atë fjalinë e famshme, shënoi një hap përpara në raport, padyshim.
ju e ardhmja juaj politike në raport me çfarë po ndodh, do jeni krah Partisë Socialiste pavarësisht ndryshimeve në kod, le të themi apo ndryshimeve në fush betej? Kodi dikton, nuk t'i jep liri veprimi. Se ka parimi trenit, i lokoj i vagonave. Mundësi tjetër, hapësir. Ky është nga handicapet më dha që ka kodi. Kështu që eliminon. Pastaja nuk varet nga dëshira jon. Edhe në 2017 neve donim të shkonim në koalicion me Partinë Socialiste, por dy ditë përpara se të mbylloi afati i regjistrimit të koalicioneve, Partia Socialiste refuzoi. Dhe na la në qiell të hapur. Kështu që do jeni. Që nuk varet nga neve. Do jeni edhe ju monitorues të situatës. Patjetër. Okej. Kemi interes. Ishte një bisedë shumë e këndshme. Besoj kemi arritur të zbërthejmë në mënyrë shumë interesante nëpërmjet të ftuarve pikërisht të gjitha dy deklaratat kryesore të ambasadores dhe të zotit Basha në raport me reformën zgjedhore. Fatkeqësisht nuk patëm mundësi që sot ta kishim një reformë. Nesër do të jetë një tjetër mbrëmje duke shpresuar që le themi, kjo reformë të arrijet pa dyshim me mirëkuptimin edhe një marrëveshje me opozitën. Ligji zgjedhor është i vetmi ligj që duhet të jetë me konsensus, nuk mund të jetë në mënyrë të njashme. Falenderoj katër pranimin dhe ju të ndëruar teleshikues, natën e mirë dhe mirupafshim.